لا إله إلا الله، هو الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، هو الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، هو الله أكبر، الله أكبر، Dhe shikos të ndëruar pas këtyre të këbireve nga zëri i bukur dhe shumë i ëmbël i Mendua Llaj Begut, ne po startojmë me emisionin special për nder të festës së Kurban Bajramit këtu në RTI. Ju përshëndesim me gjithë shikuesit tanë kudo që janë dhe kudo që po na dëgjojnë, pra kjo është emisioni para dite në RTI, por që si që jeni mësuar, kjo emision transmitohet nga hëna në të premte dhe jo ditëve të vikendit, por me që sot kemi fest, andaj edhe ne kemi emision special për Kurban Bajram në RTI, ku kemi materiale të ndryshme, kemi edhe storje dhe sigurisht lidhje të shumta direkte nga Maqedonia, Shqipëria dhe Europa për të kuptuar dhe për dëgjuar se si është atmosfera e Bajramit në disa prej vendeve të rëndësishme në rajon dhe botë. Po ashtu si shtam, pra kemi storje dhe musafir në studio, ku do kemi Hoxh Fatmir Latifaj. Edhe si që tam pra është edhe me nduhi këtë në studio, me nduhi, selam aleikum, mirë se erdhe. Aleikum, selam, në i mirë se u gjetëm. Që që kalove këto orë të praditës me festën e Kurban Bajramit? Elhamdulillah, shumë mirë. Ishim në programin e manifestimi qendror në Xhamin e Madhe të Prishtinës. Çdo vjet marrim pjesë aty, kaluam çaste shumë të mira. Atëherë me ndu Prizreni veçohet pak më ndryshe si qytet më fetar dhe atmosfera më duket që është më e mirë në krahasim me qytetet tjera apo jo? Sigurisht që atmosfera është shumë e mirë në qytetin e Prizrenit. Edhe ëmbëlsina të smungojnë besoj? Nuk mungojnë. A jemi rakli e ëmbëlsina apo jo? Po jemi, alhamdulillah i përdorim. Allah ju ruajt. Atëherë nuk po humbim shumë kohë, mikrofoni është për ty dhe po dëgjojmë se çfarë ke për zgjedhje dhe për shikuesit tan në këtë program special. Për juve sot i kam përzier disa ilahi të cilat do t'i këndoj, njëra prej tyre është ilahia ime për sunetin. Mikrofoni është për ju. O i dashur, o i dërguar, kur vjen dita me takuar, nuk e dia do më njosh, në masher kur do të më shohësh, a do m'japësh ujë me pi, a do jem afër me ty, a marr pjesë në lutjen tane, që për ne Zoti t'ja bane. Për sunetin, për profetin Muhammedin, ai që qahu për umetin, a e donë ma shumë se vetin. Për sunetin, për profetin Muhammedin, ai që qahu për umetin, a e donë ma shumë se vetin. Gjitha sprovat e dunjan,
Ti dashuri ke pas, të përgjakën të munduan, por as pak nuk të friguan, të vërtetën e sharove, amanetin venë qove, rrugën tanë dhe kushele, beti humbur bet pa fe. Për sunetin, për profetin Muhammedin, ai që qau për umetin, a e donu ma shumë se vetin. Për sunetin, për profetin Muhammedin, ai që qau për umetin, a e donu ma shumë se vetin. Pas kësaj lehije të bukur nga Mendu Allaj Beg, ne shikues të ndëruar kemi qenë në Prizren dhe kemi shijuar pak a shumë atmosferën e festës së Kurban Bajramit. Kësaj radhe kemi qenë në shtëpin e Hoxhë Irfan Saliut, ku na tregoi pak a shumë edhe nostalgjinë e kujtimeve të tija si fëmijëri dhe pastaj në jetën e rinisë, po ashtu edhe atë jetën studentore. Kështu që kemi përgatitur një historie dhe e ndjekim së bashku. Many dreams, yeah, in my life. I dream a lot of things in my life. Në shtëpinë e Irfan Saliut. They dream, we dream. Atmosfera Kurban Bajramit në familjen e Hoxhë Irfan Saliut ishte me shumë gëzime dhe plot kujtime të bukura për kohët e vjetra. Ekipi i RTI-s trokiti në derën e Hoxhë Irfan Salihut, i cili na mikpriti me shumë grohtësi duke na treguar për fëmijërinë, rinin, jetën studentore e deri më sot. Shikues të RTI-s, jemi në shtëpinë e Hoxhë Irfan Salihut për të shijuar pak atmosferën e festës së Kurban Bajramit. Hoxhë, selam aleikum. Aleikum salam, rahmetullah dhe mirë se na erdhët. Qysh kalut? Mirë, alhamdulillah. Ju si e kalut? Mirë, për gjësi, alhamdulillah. Hoxh, deshta me ditë paka shumë më ndryshme bo një lloj interviste, do thëtë për bajramat e dykurshëm, me qenë se atmosfera besoj ka qenë më ndryshe, edhe kënaqësia shpirtërore ka qenë më ndryshe në krahasim me ditët e sotshme që ne po i përjetojmë. Në kallëzo pak, qysh e kujton bajramin dykur? Bismillah, salatu wassalamu ala rasulillah, s'pari ju uroj mirëseardhje. Mi se keni ardhë dhe na keni nderu me vizitën e juj të ditë festive, Allah unë ndëroft. Të kujtosh bajramet e mëqme dhe të mundohesh me bon një krasim me bajramet e sotit, se cila gjenerat gjithmonë do të kujtoj se do të thote se bajramet e më hershëm kanë qenë më të mirë, pas më tepër atmosferë festive, dhe mendoj se edhe unë nuk bëj përjashtim për aty, në që po më merë mendja se bajramat e dikurshëm kanë qenë më të mirë edhe kanë qenë më atmosferë më festive. Unë jam rritë në një familje të Hoxhës, bajramit e ne ka pas knatësi një shije të veçantë, për arsye se shkonim me babën në gjami, nëna në ngriste heret në mëngjes, kishim të shiren vullnetin me shku në gjami me babën. Majnë mendë si sot, në onën e i pregatiste dhe kapuqat që do të qëkojmë në gjami. Dhe prej momenteve më të bukura të përkujtimit të augut hershët mëngjezit, mendoj se kanë qenë ato ditë të fëmiris, ditëve të bajramit, që si fëmi nuk ishte se ishim që shkonim shpesh në namaz të sabahot në gjami, po kur e vinte koha e namazit të bajramit, se do të shkonim me falë sabahon edhe bajramin, ishte
ndjenjë e veçantë dhe e paharrueshme që edhe sot e kësaj dite shumë me ëndje e kujtoj atë periudhë të mëngjesit të parë të Bajramit. Dërsa çfarë ndodhte pas namazit të Bajramit, tradita ka qenë tenin në Prizren që namazi Bajramit është fal edhe në kohë komunizmit në përgjamia. Për shembull, më herët baba tregon për gjeneratët e baballarëve të tyre që janë falë në namazja në vendet hapura. Për shembull, ana e Opojës e ka pas namazjavën e vetë. Por qyteti, kod komunizmit, qyteti Prizren nuk e ka pas një tradit të tjilë, edhe pse presionetit të Muhamedit a.s. është që njerëzit me dalë më utubu në një vend të hapur edhe ku do të merë një pjesë në falin namazit të Bajramit dhe dëgjimin e hutbes së saj, të gjithë bura dhe gra, për me dalë dhe mënyrë sa më festive me bë atmosferën e kësaj dite, cila vërtet është fest për muslimanët. Por pasi që kryhej namazi i Bajramit, e di që bëhet takimi i xhamatit me hoxhën, edhe ajo merr tek u, do shta deri në gjysëmore, kretë varoj prej madhësisë e xhamis. Ajo ishte një ku kur kishte pak xhamat, nuk kishte shumë xhamat në namazet normale, për dita Bajramit gjithmonë, pesë e mbajnë mend, gjithmonë ka qenë për plot xhamia. Elhamdulillah, Zoti kur mos i lasht të zbrasta gjamiat tona për çdo namaz, sidomos për namazin e Bajramit ka qenë e stërmbushur çdo gjami, kishe vështirë të gjeje vend në namaz të Bajramit, namaz apo gjeje vend, por pastane në namaz të Bajramit ishte vështirë që të gjeje vend edhe në oborin e gjamis, lemo në brendësi të objektit. Pas faljes e namazit të Bajramit, ka qenë dhe mbetet ende tradit, me bo Bajram me njerëzit e familjes si nëna, babaj e të tjerët. Por, a ka argument fetar, shpjegon Hoxhir Fan Salihu. Ne kem pas atane që kam qenë me babën. Mirë po... Po tezi po, pas te ka qenë që me babën, me artë e nona. Shqyqë që baba vikit e nona, vishim edhe neve me babën të nona. E ka pas gjyshin, gjallë gjyshin nuk e kam mërri se e kalon babën tim të vogël. E pas të ne banim takimin me gjyshin, kem qenë me një kullë, po me migjen, me vlaun e madhë të babës. E pas të ne dilnim, banim takimin pasi që e banim Bajramin me nonën, babën, gjyshin, pas të dilnim edhe te migja, të cilin e kemi pas nër kullëm, për ka pas hyrjen e veç, bonim Bajram edhe me ta, pas taj kem pas daljet akrabave të afert, kem pas disa hal të babës tim, ajo ka qenë pik e par e vizitës dana babës tim, që me shku bashkë me migjen, shkonim të hala e babës, e cila ka jetu diku 99 vite, alhamdulillah, Allah i pas më shëru, ka qenë me namazë, edhe pas taj ne shkonim të hala jonë, të motra e papës, edhe vazhdonim. Natë kur neve nuk kem pas mjetet të udhëtimit, si kur sot, unë mojnë manë si fmi, kretë vizitat i kem bon kom, me Renault 2 kem hec, edhe i kem bo vizitat, po ka qenë një fandjene veçantë, një bukuri e mirë, se shumica njerëzve kanë qenë kom. Edhe i vizitonin dhe takoheshim me njerëz në rrugë, se ndaj, por ajo që nuk e kam pëlqyë dhe mendoj se edhe sot, deri diku vrej në herë këtë qështje, që s'lenin një mashkull në shpi me i prit. Ndodhte që e shihnim familjen ku shkonim na, e nuk e linin një mashkull me na prit, në rrugë ta ku ështëm, bonim Bajram e shkonim, bonim Bajram, pas të në me gratë e tyne, ata vinin me gratë e këtyne, bonin Bajramin, e mendoj se kjo është një gabim, duhet të ketë një mashkull në shpi, në fatë keqë, bile edhe kjo pas kohës e pandemis, po mduko që ishte që i dha goditjen vendimtarë që njerëzit edhe me i rallu ashtu sa ashtu vizitat e ralla që po i bëjmë të akraballëkut, edhe me i neglizhu edhe për Bajram vizitat. Mendoj se kjo nuk është gjë e mirë, po edhe një sent duhet ta potencoj
që nuk ka qenë traditë e mirë dhe që është tani në prizren, nuk e di në anët tjera si është, vizita një masovike e gjematit pas gjamis me shku në për Varreza dhe me vizitu të dikoj, kjo nuk është për i traditës e Muhamedit Alisarsan, nuk ka për i sunetit, jo nuk ka për kundra zi, argumenti fetar është për të shku me gjalt, që e përmende maherët, ka qenë edhe maherët kjo tradit, po kjo me të vdekurit po vazhdonë, gratë kërë shkenë mi vizitu të vdekurit ven shamin, kërë shkenë të gjalt e eken shamin, thusë ata kanë me pasë është zbulume. E tradita e Bajramit është ditë gëzimi, ne duhet të dim njëre, Fitër Bajram gëzohëmi se e përfundum një muj të adhurimit, sigur që është adhurimi i agjerimit e falës namazit të ravive, ndërsa në Kurban Bajram është kulminacion i 10 ditëshit që Allahu i ka lavdru në Kur'an, ku ka thonë, wal fajr wal layalin ashar, pasha agun e hershëm të mëngjezit dhe pasha 10 ditë të shumica mufesirime komentatorëve të Kur'anit kanë thonë se është pyetje për këto 10 ditë e Dhulhijhes, e dita e 10 është dita e Bajramit, kur njeriu në një farë mënyre, në mënyrë simbolike, bashkohet me ata të cilve Allahu ka mundësu që në kohën e haxhit me qenë Arafat, Muzdelife dhe ditën e Bajramit me qenë në Mine, që mënyrë dhe simbolike me e gurëzu shejtanin, për me i thonë shejtanit se duhet të bëjë ndamin me ty, duhet të ndahëm prej te në ditë kiametit, të shkën të zjarë i gjenemit, unë shpresoj në shalëm shiren Allahot, pëndaj edhe jënë këto 10 ditët më të mira të vitit që Allah Azze ve Gjellia ka lanë njerëzve, jënë ditë në cilët Allah Ta'ala i ka full Musës a.s. 10 ditë që në partë të Dhulhijhes, kërë ka zbrit të vratin të këj pejgamber i zedhur e Allah Ta'ala, jënë ditë në cilët është majtë Haxhi Lam të Mirë se Muhamedit a.s. dhe është majtë hutbeja ti Lam të Mirë se ditën e 9, ditën e Arafatit që është natën e Kurban Bajramit, dhe është zbrit ajetin në cilin Allah Ta'ala thot, eljo me këmëll të lekum dine, këmë e të mem të alikum një emeti, sot juve u akom përsos fen time dhe u akom plotësu nimetet e mija, u raditën e komunista me dina dhe jemi knaqëm që Islami të jetë feje juaj. Pandaj, Muzës A.S. ju folën këto 10 dit, feja u vullës pas 23 viteve të misionit pejgamberit Muhammedit a.s. në këto 10 dit, edhe kemi një lloj të gëzimit që bashkohemi me haxhit, presim kurbanin ata të cilët e kanë mundësinë, edhe i gëzojmë edhe sofrat aty në të cilët nuk kanë mundësi. Prandaj kurbani është një traditë e cila ka pas traditë të mirë. Haxhi i parë dhe i paharruar është haxhi i vitit 1992. Ku së bashku me dy prendret kryem haxhin. Për mua mbetet haxhi i paharruar, thot Irfan Salihu. Haxhi i parë ka pas përjetim të veçantë për mua, për arsye se kam bërë diku, nëse nuk gabaj, ka qenë muaj prill i 92-s, 1992-n. Kam qenë student dhe haxhin e parë Zoti më ka lehtësu dhe mundësu me e bërë me prindërit mi, me babën dhe me nanën. Me të dytë kam bërë haxhi i veçantë ka qenë për mua. Pas asaj Allah më ka lecu edhe shumë herë me qenë në haqë, por haqë i natë të dytës, veç kur kom shku me grun, në ashta, por me që thatë me mpytë, tham me print ka qenë maj veçantë për mu, Zotë ja mundësër të gjithë venshallë. Duhet të bëjmë dhurata se cili për nesh që t'i gëzojmë fëmijët tanë, jo t'i presim organizimet e ndryshme nga shoqata. Jo që kjo i bie ndesh me fenë, mirë po, duhet të vetë organizohemi në mënyrë individuale që t'i japim dhurata fëmijëve. Mendoj se pak ka qenë edhe pamundësit. Njerëzit nuk kanë qenë këto dhunti të shumta që Allah na i ka dhënë. Sot është më lehtë të vije deri te teshat, sot është më lehtë të vije deri te ëmbëlsinat, sot është më lehtë, por ajo ndjenja të ne ka qenë traditë, nuk e di të jua ka pas kësi traditë, të ne është dhënë edhe paraja për fëmijët. Jo, nëse këna posta. Kam taku një katolik në Prizren, edhe i kishë pas nonën muslimane, i kishë vdek në lindje të vlatë më të vogël, e më tha prej ndjenjave të paharrueshme që i kom me dajëllarët e mi, është festa e Bajramit, tha se u gëzosha kur më vishin, tha për Bajram me festu, me ne, tha më jepshin pare,
e ka pas edhe tek ai një ndikim të veçantë e Lemo tek ne si fëmijë dhe mendoj se ka qenë traditë e mirë për të fut gëzim në zemrat e çdo muslimanit është prej sunetit, sidomos të fëmijëve. Unë për vete me pas mundësi kisha me thonë se të vazhdo tradita e dhuratave, jo vetëm me shoqatat bën këto dhuratat, po vrej ka tentativa të mira, iniciativa të mira për shoqatave të ndryshme të cilet bëjnë pako të dhuratave edhe i dhurojnë, po me gjithat nuk jem kunder, po preferencën e kom që mënyrë individuale se cili prej neve me i dhënë dhurat fëmive, mas pari me pritë tu me fillu, pas të me fëmite tu, fëmit e vlezërve, motrave tua, makraballëkun, fëmija duhet të dije edhe të shijoje atë gëzim, qoftë në teshenëve të re, qoftë në aspektin material të ambërsinës që e donë, dhe mendoj se prindi duhet të pyës fëmin se qëfar ai po donë, jo ti qëfar po donë. Shumë me mojnë mend një herë festa paskalive, nëse zgaboj ku i kanë këtë votë në gjurosme. I ke pas neve sa komshia aty në kanë qenë sërb. Edhe ofër neve kanë qenë, edhe vinin, binin festën e ty në vo. Një herë në prun, edhe një, unë si fëmije mërësha, hajësha, babës i duke nuk i ka pëlqy kjo, që pekon marak votë me ngjyra, gjelë, bërkuqë, verdhë, e majnë mend para festës, si e ka ditë, sigurisht e ka ditë, tani unë nuk e di kur e festojnë, ortodoksët atë fest, por baba e di që ka ble shumë vo. Në ka zi, vo të zime dhe në ka shti një ditë për para me hongër, sa të dënë. Kur erë fest aty në kur në prunë me hongër, që fasë që dojshë asë mikqyrë, pas të nëse, kam hongër vo diri këto në më patën ardhë, votë. Mendoj që fëmin duhet me ngi, me gjonat që aj i dënë. Jo ti me gjonat të cilat i donë, pra ndaj, mendoj se du t'ja je teshen që a je donë për bajram me vesh, edhe në bërësinën e t'a zjedhin fmi ton, e jo neve mja imponu atyre. Dikur kishte çdo gjë shije në mirë, tani sofrat e kemi plot, mirë po s'kan shije ushimet, pijet dhe as atmosfera, e tëra kjo si shkak e gjunahave të shumta që po i bën njerëzimi. Mkatët gjunahat jene për faktorëve të cilat na bën që na shtohën djenet e depresionit. Ndoshta edhe pritshmërit. Pritshmëritë të parëve kanë qenë më të ulta se pritshmëritë e gjeneratës tonë. Pritshmëritë e gjeneratëve të përparshme ka qenë për shembull nëse ka arritur me i siguru djathin, millin, drunt për dimën turshit, ai ka qenë i kënaqur se po i hin sigurt dimnit. Ne po më duket se i kemi rrit kuotën e pritshmërisë edhe nuk po jemi të kënaqur me atë çfarë po e posedojmë. Se kokër për lip një model pak matri, pse për e shete dikush tjetër. Ka teshët e mire për i lak mund të i dyti, ka telefonin për e shete për gjithdo vit që pëndrojnë modelet, edhe mduke që jemi shëndru më tepër në lak mita, sësa në njerës të cilët i plëtsejnë nevojët e ty në gjeneratët e para kanë qenë, në këtë aspekt më të mi se ne, ata kanë qenë më falenderus për atë që e kanë pas, edhe më pak lak mundës për atë që se kanë pas. Kanë qenë të knaqën ma qëfar e kanë posedu. E të ne po mduko të janë disa faktorë, në një pritshmëriti kemi shumë të jetë të larta, jashtë mundësive tona, në ndy mkatimi, mkati, gjunahi, është prej faktorëve që fut depresion të njerëzit. Ke pa njerëzit të ne, kur kanë probleme, gjithmonë lypin fajtorin të faktorit të retë. Nëse i prishet kerri, mësyshi. Nëse e smuhët fëmija, haseti ose pasonia ti dëmtohët, jo smira e njerëzve ndaj ti, nëse kanë probleme bashkëshortore, si hiri, o gjë si gjenë punë të mirë, kërkush nuk e fajson gjunahin. Gjunahin, asë mkati, është prej faktorëve vendimtar që ti me hup knatësin edhe me marë shije prej dhuntive, nimeteve që ti jep Allahi azze vëgjenë. Mende edhe shë njerëzit sot të thënë, nuk e kemi atë muhabetin e moqëm që e kemë pas shije e ushimit nuk është e njajt sende. Allahi të regonë Koran, kul dhahar al fesadu fil berri wal bahar, është përhap fesatin tokë edhe në ujë. Kjo e prish është e vërtet, gjunahi, fesati, përhapja nga tresave, gjanave që i dhrinë Allah në tala, e prish
lezetin e çdo sendi, dhe me të vërtetë edhe shija nuk është e bastonit, e pjeshkës, e qarshis, e ëmbërsinës, nuk është sigur që ka qenë më herët. Ndoshta edhe lojrat që po i bëjnë me hormonet e mesende, shumëll ne këtu e kemi në Prizreni topli të një orë, Prizreni e përdor, ti duhet me di topli në Prizrenit. Kam pyet disa ustallartë më që mi thash kur kam qenë i vogël prej largit e dnia erën në hutit të toplis, tash hyj aty nuk e ni, thash problemi në huti nuk është në hut që ka qenë për para, me pas erë, mili nuk është sikur mil, edhe me të vërtet që ashtu në unë kur kam qenë i vogël, kur nona gatun të bukën shpe, kur pjek të bukë, në rrugë si fmi të lujt, e nia erën e bukës, tash që aty me qenë nuk e ni se është u pjek buka. E mendoj se janë shumë faktor që ne e ka bo që me hup në djenjen e lezetit, e knatsis, e një për faktore kryesor, mendoj se është edhe përhapja e gjinave dhe jo falenderimi na çfarë posedojmë. Urimi i festës së Bajramit është bërë zakon për mes rjeteve sociale. Mirë po Hoxhi Irfani ka një shpjegim për shkak të kohës dhe rrethanave që jetojmë. Vizita është prej sunetit pejgamberit alayhis salam. Vizit, mu vizitu muslimanët me pa gjendjen faktike brenda për brenda është prej sunetit, jo vetëm për Bajram të kuptohemi. Ndërsa mesazhet në pamundësi që të vizitohet dikush për shkak distancës se është larkë, nuk kemi mundësi, po, është edhe ajo është një formë e mirë e komunikimit, biles pa ku hape videon edhe shiqoj antarët që përden me i uru për Bajram. Ndëse kur është mundësi e më shku fizikisht me vizitu, nuk kemi i thtarë të asaj që mu bë prej distance. Gjdo herë, afërsia e ka knatësin e vetë. Jeta studentore ka plot kujtime për Hoxhi Irfanin. A i të regon për atmosferën e Bajramit në Jordan, ku edhe ka kryer studimet. Jordania tani ende e kanë bile po flas për para 20 kusur viteve, kur kam qenë unë 30 viteve, kur kam qenë student. Para 30 viteve, ata ne kanë falë namazin në për namazjare. Edhe ka qenë për mund një ndjenje mirë të dalësh me gjithë popullin, edhe të falë namazin e Bajramit në atë vend, në manë farët në bërgjamia, por unë kam qenë jashtë Amanit, krytë qytetit të Jordanit, ka qenë një vend pak më i vogël, e ata e kishin traditën e namazjat, në atë ku nuk e di sot si është, e ka qenë një ndjenë veçantë, e aty i kam patë që dalin bura dhe gra, fëmi dhe pleq, lirohen shtëpit, shalasnin hajnat, dhe pas të në thonë, mule se jënë dalë, kretë namazja, mi po ka qenë ndjenë veçantë, për mu ka qenë një përvoj shumë e mirë, unë kam qenë në atë periud kohore, gjatë kohë studimeve, një periud dhe i martum, edhe me grunë kem pas dalë në namazet e Bajramit, pas të në koshit, edhe ata e kanë traditën e vizitave, si kur të ne, traditën e veshjes, traditën e dhuratës, ka shumë gjaj shpërime, traditë, po flasë për Jordanin, e asaj kohë, ka pas shumë gjaj shpërime, traditën to. Kjo është ajo nostalgjia që njëri i kujtën ato kujtime të bukura, edhe të fëmiris, edhe të rinis, edhe të jetës studentore që e ka pas, tash në mungojnë ato pak, se në mos kua pas pandemis, po mduke që pak njerëzit jenë largu, do shta edhe pse edhe përna humbin edhe akrabat që i kem pas, kur kem qëtë dvegje që i kem vizitu, halat, akrabat, migjallarët, dajallarët, tash nuk i ke, ndoshta është edhe mungesa e asaj që njëri ndin një nostalgji, por të rritë mendoj se duhet të shpeshtojnë vizitën, se cili problem po e merë serviset për me i servisu, me po ja që një herë në muj a i vjen apo nuk i vjen dikur që nuk është tradit e mirë. Muslimani e viziton vllaun e vetë edhe duhet që tjetë tradit e vizitës e dhonjës së bukës. Muhammed Aleyhissalatu Wassalam fjalët për fjalëve të para që i ka thonë kur ka bëhë hijret ka ardhë Medine, ka thonë e Johannes, efshus selam, wa at'imun ta'am, wa sallu bil lejli, wa nasu niyam, të të khullu l'gjennet e bi selam. O ju njerëz, prapne selamin, ndani ushqim, jepni me ngranë dhe me pi,
وصلوا بالليل والناس النيام فالون النماز تناطس كل تيرت ين نجوم تدخلوا الجنة بسلام فوتن الجنة تشبتوم داي دانيا وشيمت كاتشان تردت ميرا شبتار و بوبولت تون مباين منت نتكو ne themi së të jashtë këtu në Prizren, të malëris që e përdorin, vendet tjera, mbajnë mend, nuk kanë qenë personat të vogla, kur jipeshin për Bajram, kanë qenë më të mdhaja, se më kalablak shkonim në vizita, e mbajnë mend, edhe pse e dinim që ka gjendin jo të mire, sende, ishte në gjendje jo plaka shpiz, me shti lugën edhe me e prish një sahon i cili mjaftonte për 7-8 veta. Nëse nuk e haje, e prishte, mësene nuk kishte mundësi tjerve me uqit, por atë që kishte dëshirë që mysafiri me engra. Ne sot me zi presim, i shala si hajnë atane. Mësene në kuhëmi utrasha, po marim kile. Këpa aj që kishë pason, pse e trash, tha prej gjunave, tha e për të trash. Tha pse tha prej gjunave, tha po spohan gruja, gjuna me gjujt, haj e vetë. Spohan fëmija, gjuna me gjujt, haj e vetë, tha e prej gjunave u trash. A jeni më në krejnë bëllësirav jo? Kam qenë shumë. Tash me pleqnija për për të vetën, me po kam qenë shumë. Kam pas pak në doke trash e këmi prej babas i cili të regon të që edhaj ka qenë shumë më rakni. Thot në atë kosë kem pas shumë më mbëlsus, po e heshim sheqerin me grosht e heshim, edhe atë si duke të kom të rashëgu prej bazë. Se në popull njët që hoxalart janë më rahlit të mbëlsirave? Janë, hoxalart, janë, po qëta që shalas pysi për gjithë sen që ka e në më rahlit, se po ju kanë vetë veç për më mbëlsin, në alhamdulillah. Në hoxëndru, më falim dhe shumë që në apite në shtëpin tënde. Nderi është janë. Zotë ju nderoft që keni ardhë dhe në keni eshu gazmendin edhe shfizën rastin të urojmë edhe të gjithve që të kenë Allah ju apranoft inshallah duat, adhurimet e tyne, haqjit tonë inshallah Zotë ju ka pranu haqjin e tyne, inshallah kthehen familjet e tyne shëndosh e mirë dhe i gjenë antarë të tyne shëndosh e mirë e neve Zotë na i dhash ditë më të këqija të jenë ditë të gëzimit, lumturisë kur ditët e Bajramit. Me fati u qoftë të gjithëve, vëllezërve dhe motrave tona kudo qofshin ata ne. Allah i sheroft smundit ton e i gëzoft inshallah të gjithë vëllezërve dhe motrat tona. Shikues të nderuar, thërë të isë ecim tutje me programin special dhe tani më do shkojmë tutje në Tiranë të shohim se si është atmosfera e Kurban Bajramit. Në Tiranë na tregon sigurisht në lidhje direkte Roald Hysa. Roaldin me sa duket e kemi në lidhje apo? Selam aleikum, përshëndetje. Wa aleikum selam wa rahmetullahi wa barakatuh. Jemi në ditë drejtpërdrejt pra nga Tirana, do t'ju informoj sa me sa të jetë mundur për zhvillimet më të fundit të Kurban Bajramit, pra të gjithë atyre ngjarjeve të kësaj dite më të vërtetë të gëzueshme për të gjithë me muslimanët e Tiranës dhe të mbarë Shqipërisë. Faleminderit shumë Roald, durim edhe nga ne dhe nga stafi i RTI-s për ty dhe për gjithë vëllezërit tanë dhe motrat tona në Shqipëri dhe në Tiranën e Bukur, kjo festë madhështore, festa Kurban Bajramit. Ju falenderoj për urimet, gjithashtu dhe neve ju kthejmë urimet më të mira dhe më të përzemërta dhe më të ngrohta në këtë ditë të gëzueshme të Kurban Bajramit, ku e gjithë Tirana, le të themi edhe rrethinat dhe jo vetëm qyteti, por të gjithë rrethinat e Tiranës janë shkullur për të ardhur dhe për të prezantuar në sheshin qendror, në sheshin Skënderbej, pranë xhamisë e Tembet, ku zhvillohet si zakonisht pra, po zhvillohet edhe u zhvillua falja e Bajramit, por njëkohësisht njerëzit nuk janë ndarë ende nga sheshi, kafenet rreth rrotull janë të mbushura plot dhe janë të mbushura njëkohësisht edhe me zemra të ngrohta dhe me urimet nga më të ngrohta. Dhe si zakonisht ka prezent të madhe të gjematit dhe të njerëzve ndryshëm në shesh për të falë namazin e bajrameve, në këtë rast të Kurban Bajramit. Po, e pa diskutueshëm, duhet të theksojmë këtu që jo vetëm gjemati i rregullt i pesë vakteve, po kemi edhe gjemat më të gjerë prej të cilët ndoshta nuk na vinë në pesë vakte në xhamit të ndryshme të Tiranës apo të rrethinave, por sot janë gjendur të gjithë së bashku këtu, me gjithë gratë, me gjithë fëmijët, kanë marr ato sepjet e tyre secili për të falur, për të qenë sa më pranë pra kësaj ngjarje të jashtëzakonshme.
nga rrethina e Tiranës ne shohim që kanë ardhur edhe nga pasuqani edhe nga fshatra të rreth e rrugës Tiranës pra edhe nga dajti nga zona e dajti nga të gjithë anët e parë kanë zbritur megjithëse ka goxha domethënë jo vetëm xhamati fare por edhe një pjesë e njerëzve të cilët me atë padinjenin e tyre pra që janë me ignorancën e tyre të them thjesht kanë ardhur të marrin pjesë të jenë pjesë e kësaj e këtij evenimenti të gëzueshëm të me njërë mas faljes e Bajramit u panë të gjithë, pra si zakonisht filluan të këbiret e të shikut, pra gjemati e regu normali që erdhën duke arru, duke u derdhën nga gjithë drejtimet e Tiranës për në sheshin qëndror, edhe duke thënë të këbiret e të shikut të gjithë, Allah Akbar, Allah Akbar, Vali, Ne, Ile, Ham, pra janë të gjithë, nuk, edhe gratë, edhe gjithë, nëna, tona, e gjithë, është me të vërtet një atmosferë që për në moment nuk e përshkruaj dot aq festive është dhe aq e gëzueshme. Normalisht, në njërë mbrapa, sheshi u pastrua, u rregullua, pra se normalisht ka gjithë këtë muaj, ka. Por, masat janë marrë që çdo gjë të shkoj për mrekullinë në këtë ditë me të vërtet të gëzueshme. Por, Rualdë, keni shijuar ende baklavën, besaj që po? Po, tash normal si është adeti, si është zakoni, ne nuk kemi dalë të pangrënë nga shkia. Baklavat janë porositur, furrat janë punuar me regjim plot me maksimumin e tyre. Jo vetëm furrat, por të gjithë ëmbëltorët e Tiranës sot me të vërtetë, domethënë, ndjehen të boshatisur nga blerjet edhe nga shkëmbimet e. Por keni pas vizita nga meç, apo keni bërë do një vizit jo, apo keni lënë në pas dite, pas ta ndo shtakua më lirë? Shiko, tu është kryuar një tradit në Tiranë, në pas Tiranë, që me njërë pas të paljes e paljë në njërë pitë dhe kafe, ose në lëngë të fresë, të diçka, të është edhe dalin e rrethë rrotë, pra në të kafeterit që i kemi në rrethë rrotë. Pastaj nisë vizitat që shkojnë të prindrit apo të akramit dhe gjithë si mas rrat që kemi. Unë akoma nuk kam nisë vizitat, po tesh era të kryjë këta detyrim dhe i kemi ndaj të reshikuzve tonë rrëtënistë. Ju gjej rasin edhe të urojt të gjithë, të au ketë pranua Zotit, Allahu i madhrua të ketë pranua të gjithë i badetet, falin e Bajramit, agjërimin kush ka agjëruar, apo ditët e agjërimit sa të që të ketë agjëruar. Pra, me shpresë të Zotit, kemi që ta kemi fitur kënaqësinë e tij në këto momente. Rald, faleminderit për atmosferën që na solla këtu në studion tonë nga Tirana. Të përshëndesim dhe do dëgjohemi sigurisht në lidhje tjera pas festës Kurban Bajramit. Faleminderit dhe juve, e selamu alaikum, wa rahmetullahi wa barakatuh. Shikues të nderuar, vazhdojmë tutje me festën e Kurban Bajramit këtu në RTI me këtë emision special. Për atmosferën e kësaj feste në Shkupin e Bukur, do mësojmë përmes një lidhje direkte që do e bëjmë me Hoxhë Bekir Halimin dhe Hoxhën e kemi në linje. Selamu alaikum, përshëndetje. Wa alaikum, selam, wa rahmatullahi wa barakatuh. Hoxhurime për ju dhe për gjithë vëllezërit tanë në Shkup festa Kurban Bajramit. Urime edhe ty në aim, gjithë stafit të rëtëris, edhe gjithë besitarë musliman shqiptar që e për cilin këtë emision të uajnë anën ban botës ku gjinën atë. Urime për shumite, që Allah Allahu i përmën atë urime të tonë, urime të haqgjileve, kurbanet tonë, në shara në tinë haqgjilesh në sharahat, me adhurim për në. Amin. Hoxhës, si është atmosfera e festës Kurban Bajramit në këto orë të paradites? Të pak të ndërë më tani si ka qëndru atmosfera në përgjësi? Valla, është një atmosferë të i mase e kanëshme. Besimtarët musliman me padurim e kanë pritë të fest Kurban Bajramit, sidomos pas 2 viteve pandemike, ku në për Bajrame detyroheshim të jemi të izoluar në shtëpia tona, me gjithë se pat dikon tolerancë, mirë po, ishte stresi, ishte friga. Sikur se Bajrami i kaluar i fitër Bajrami i Ramazanit, ashtu edhe këtë Kurban Bajrami, me të vërtet në e ka në rikëthy atmosferën e vjetër dhe besimtarën tje e shumë të knaqër, shumë të lumëtur e rizuar që e festojnë Bajramin në kushte normale
duke shkuar në xhami për të falë namazin e bajramit, pastaj siç është adeti dhe zakoni për dalë nga xhamia dhe për vizitu familjen e ngushtë, prindërit, vëllezërit, motrat dhe pastaj edhe familjen e gjatë. Në të vërtetë është një atmosferë tejmase e këndshme, mbretëron harmoni, mbretëron një dashuri, energji pozitive. Trije të mëdhej do të thotë manifestojnë këtë festë të madhe, cila vjen pas një sakrifice të madhe dhe një adhurimi të madh sikur të Haxhit. Dhe gjithë ne e kalojmë domethënë në momente shumë gëzuara. Fal Zotit, falëndrimi i qoftë Allahut në mëngjes dhe në mbrëmje, fillim me mbarim për këtë mundësi që na dha që të arrijmë edhe këtë bajram, ta gëzojmë edhe këtë bajram. Normalisht duke lutur Allahun e Madhëshëm që gjithë popullit ton t'ja pranon adhurimet e tyre, të mbretëron domethënë gëzimi, harmonia, lumturia. Normalisht duke lutur Allahun gjithashtu që na ndihmon të pejkalojmë këto kriza ekonomike që na kanë ardhë, shkaku i pandemisë dhe shkaku i rrethonave geopolitike në cilën jetojmë ne. Por sabri jon, qëndresa jon, mbështetja në Allahun, lutja dhe dua Allahut, puna e ndershme, aktiviteti fizik, me lejnë Allah të kome ndryshu gjendjen dhe kome në ushtu gëzimin në bajramet e arshme, inshallah. Amin, inshallah. Por hoxhë, prezenca xhamatit ishte më shumë apo më pak, ka ndiku pandemia, sepse është pra bajrami i parë që mund themi kështu kushtimisht të jemi të lirshëm 100% pa ndonjë masë përkat. Numri është shtu edhe në Ramazanin e kaluar, edhe tani gjithsesi numri është shumë më i madh se sa bajramet e kaluar. Disi njerëzit pandeminë e përjetuan si një vështirësi, si një sfidë që për dikën ishte edhe fatal, ishte i kopshëm. Edhe njerëzit u vetëdijnë tani, më mirë ne të marrim me Zotin edhe xhamin se ta mbajmë me gjëra të tjera se një ditë gjithë na do shkojmë vëllam kemi mirë me Zotin edhe të fitojmë financën e tij. Kështu që numri është i madh, i madh gjitha xhamiat e Shkupit me të mëdha, me të vogla, mbushen brenda dhe oborët e tyre, madje dalin edhe në rrugë besimtar për të parë. Çka ka diçka më ndryshe Shkupi në krahasim me qytete të tjera për festën e Kurban Bajramit? A bën diçka të më dalluar? Ajo me atë që kam pa une, do thotë është identike mënyra se si festohet bajrami në qytetet tona shqiptare, në përjashtim të Shqipërisë, ku aty normalisht ka shumë familje që dikush është fetar, dikush nuk është fetar, po familjet tona muslimane shqiptare të në Maqedoni dhe në Kosovë, mendoj se është identike, ku kur besimtarë kthehen nga namazi i bajramit, ulen në sofrën e bajramit, e hanë në ngjesin dhe më dhe drejkën e bajramit dhe bashkë, gjithë familja. Pastaj fillohet vizita prej prindërve, ata që jetojnë veç mas për prindërve, dhe pastaj vizita gjithë familjes. Dhe normalisht kjo është një mundësi shumë e mirë, shumë e kançme që të mlidhet e gjithë familja në sofrën e bajramit, sepse jeta dinamike, dikush në shkollë, dikush në udhtim, edhe nuk arrin sukses të gjithë të jenë vazhdimisht në sofrë të bukës, edhe bajrami na mundson që të gjithë të afrohemi në sofrën e bukës dhe të hamë drekën e bajramit bashkë dhe pastaj të bëjmë vizita. Dhe kjo mendoj se është në edhe qytete tjera ku njerëzit shkojnë dhe vizitohen, duke uru bajramin e tjetrit, duke vizitu farefisin, duke të tregu respekt për ata që janë më të vjetër në familje, dhe ajo që është gjithashtu që e vën të jashtëzakonshëm bajramin është duke i nderu fëmijët me dhurata specifike. Domethënë janë dhuratat e bajramit që ndahen tash në mënyrë të organizuar për shumë çarçeve brenda tokave tona shqiptare, po edhe gjithashtu ajo që është zakon i vjetër dhe është një traditë shumë e bukur dhe shumë e këndshme dhe shumë e mirë, që secili prej neve u jep dhuratë në parë e fëmijëve dhe normalisht kjo edhe gëzon e shton gëzimin e fëmijëve, po gjithashtu edhe e gdhen këtë kujdesin e tij individuale dhe bëhet bajram i paharrueshëm në jetën e tij. Normalisht vijnë fëmijët dhe kjo është një specifikë e Shkupit, fëmijët e lagjës edhe i trokasin dyrve dhe kërkojnë për të bërë bajram dhe normalisht gjitha ambicet i presin me zemërgjërsi dhe u japin dhurata, ëmbëlsira dhe fare si pas kushteve që i ka të cila familje dhe ata e shtojnë gëzimin e bajramit me këtë veprim. Po puna ëmbëlsirave si po qëndrën në Shkup? Normal, pjesë e pashmangshme e bajramit është baklava, e cila është një dhëtë ushqim tradicional që është i pranishëm në përsofra tona dhe ajo nuk mungon zakonisht, në mërë tash më herët gratët tona, nanë tona e bënin baklava vetë, dhe akoma në shtëpijën tonë, po të baklava shtëpijake,
Mirë po qarqe të lakume, tash kanë mundësi edhe me bo me blej baklava të gatshme, por mendoj se duhet të mbajt traditin edhe duhet vazhdimisht për bajan të bëjmë baklava shtëpiake, sepse ato janë edhe matë shëndeshme, edhe matë shishme, edhe matë mire. Por tek vizitat me miqë dhe Shamir, është rralluar pak ja, po vazhdan të jetë cukë se si ka qenë dykur? Të ne në Shkopë, po flasë veçanti, jo, është i njëti trend. Do më dhëmë për kundra zi, familje që më harët do shtë përshkak se kanë qenë ma pak fetare, se kanë zbatu këtë regull, pa. Tani për fetarizmë të dyre është bua dhe majmë, alhamdulillah akoma mbohëm i mirë në këtë dretim që gjithë ne mundohemi gjithë familjen të vizitojnë, në mundur është familjen më afër, sepse familje e gjërë mund tjetë, më thonë, me qindra shpia, mirë po, familje më afër mundohemi gjithë të vizitojnë dhe në vizitojnë. Po gjëndëruar, Frenbej, shumë për këtë mundësi në lidhje direkte, për në tërgua jo, paka shumë për atmosferën. Ne kemi bashkë me ju dhe gjithë ata që përcjellin TV-në tuaj, sepse është moment gëzimi dhe normalisht besimtari ka qef që gëzimin e vetë me nda me gjithë ata që i donë dhe ata që i njojnë edhe kjo në ratë këtë mundësi që edhe në përmes ekranit tuaj të urejmë bajramin gjithë atyre që i duam musliman popri tonë dhe normalisht gjithë ata që në duam të njojnë e kanë mundësi që të pranojnë për neve këtë urejmë të madhë për këtë fest madhe kurban bajramin. Faleminderit edhe njëherë. Pas kësa lidhje direkte me Hoxh Bekir Halimi, vazhdojmë tutje shikosë të ndëruar, në vazhdojmë do ndjekimi një storje që kemi realizuar në Mecca Halal Food, ku të mësojmë për procedurat e punës se si punohet në këtë fabrik, por një kësisht edhe për 30 vjetorin e punës së Mecca Halal Food në të regonë për nari saj Borim Piraj. Në malet e sharit, në fshatin Plav, gjendet fabrika prodhimeve të ushqimeve halal, dhe veprimtaria së cilës ka filluar punën nga viti 1992. Në këtë fabrik prodhohen produkte të shumta të mishit. Piro Piraj, për rëtrin, spjegon procedurat e punës në këtë fabrik. Kjo procesi i parë që ndodhë, të bëhet luarja e mishit, ku pas këti procesit vazhdohet me përzirjen e mishit me erza, me qasht kriot brumi, pra brumi tazëm i suqukut, i salami, apo i qfarë produkti tjetër, ku në ndërkot të dyqëm pra dhe proceset tjera, pas këti procesit, një pjesë e mishit përzjet me disa erza në këtë mashinën këtu, një pjesë tjetër në atë mashinën aty. Pastaj e gjithë bashkë, e gjithë pjesa e mishit këtu bëhet në këtë mashinën këtu, ku bëhet përzirja finale, do më para përgatitja finale e brumit për mbushje. Pasi që për shohim, këtu bëhet përzirja brumit me erzat ndryshme, me komponentat ndryshme, cilat janë nevojshme për se cilin produkt. Prodhime ndahen në linja si që është prodhimi i salameve dhe ai sugjukut. Këtu pra nga pjesën këtu që jemi, këtu është pjesa pas përfundimit brumit. Brumi pra vendosët nga përfrigoritera, dhe këtë përfrigoriteri këtë pra pa anjeve. Dhe pastaj si pas nevojës, për do produkti që këta janë duke prodhu, e marrën brumin ati produkti, pra në këtë rast këtu tek salami e vendosë brumin e salami në cilin janë duke prodhu, ose tek sugjuku, dhe vazhdojnë me mbushjen e produktit. Ku pas këti procesit, vazhdojnë me pjesën e trajtimit termik, ku pas ati procesit, pra vjen faza e fundit, e cila është paketimi i produktit, dhe produkti është i gatshëm për shiqje. Po, këtu ne do të shohim pjesën këtu që jemi, kjo mashina këtu bën mbushjen e sugjukut. Pasi të shihni brumi i gatshëm që është për sugjuk. Pastaj deri. Po,
vendosën në mashinë dhe bëhet mbushja e sugjukut në këtë mashinë. Ne pra si kur të salami, edhe këtu e procedurat e njëta, pas mbushjës vazhdan të procesin termik. Teknologjia është nga modelet e fundit në fabrikën Meka. Pra, qëta shemi në procesin e para fundit, e prodhimit të produkteve. Këtu pra, në këtë proces bëhet trajtimi i produkteve, e se cilit e produkte, trajtimi termik. Që që mund të shifni edhe vetë, pra, këto furat janë totalisht automatizume, vetëm vendosët produktit, caktuat programit se cili produkt është vendosën e përkurra, dhe këtë bëm trajtimin termik dhe mëllon njërë automatike. E gjithë puna për cilët me përkushtim dhe pastërtit jashtëzakonshme. Prodhimet janë të gjitha të freskëta, andaj, edhe në depën e fabrikës nuk ishte mall të ruajtur pasi që Meka kujdeset që prodhimet e saja t'i ketë të freskëta. Këtu pra jemi në fazën e fundit faktikisht të prodhimit. Produktet në këtë pikë janë të gatshme për shitje. Këtu i pa vendosen disa lloje, llojet e salamave të cilat prodhohen, pasi që janë shumë llojet salamave nuk mund të prodhohen gjitha për një ditë. Është sugjuku vakum, janë produktet të cilat kanë afat qëndrueshmëri më të gjatë. Pa, përveç sugjukut që prodhohet në baza ditore, pra sot për nesër që të jetë sa më i freskët për konsumatorët tonë, produktet tjera mund të qëndrojnë 2-3 ditë, ndoshta edhe një javë në fabrikën tonë, pasi që është e pamundur të prodhohen gjitha produktet brenda ditës. Pra që e shifni, janë disa llojet e salamit, është sugjuku vakum dhe disa llojet ndryshme të produkteve këtu që janë të gatshme për tre. Fabrika e prodhimit të produkteve të shumta nga mishi Meka Halal Food po shënon edhe 30 vjetorën e punës së saj. Pronari i saj, Burim Piraj, tregon për sfidat dhe sukseset që është ballafaquar Meka Halal Food tash e 30 vite. Edhe pse nuk e kishte menduar që do të vinte një ditë si kjo me kaq shumë suksese, Piraj thot se filluan punën për të ardhurat e nevojshme për familjen. Mirpo, sinqeriteti dhe përkushtimi bërë që sot të jetë njëra nga kompanit më të mëdha në vend dhe rajon. Po, atëherë, kërë kemi filluar në vitin 1992, ne nuk e kemi paramenduar se do të ndodhë, do të krijohet nga e punë një industri, si kur që është krijuar. Ka qenë një kompani familjare të cilën kemi punuar unë, baba im dhe vllau i dytë, të më thonë Iliri. Dhe qëllimi i asaj kretë ka qenë të përshkak se babajnë e kanë larguar nga puna të krijoj mjetë financiare për ekzistencë. Mirë po, ka deshti madhë i Zotë që me seriositetin që e kemi pas, me përkushtimin tonë që e kemi pas dhe punën që e kemi bo vazhdimisht, kemi arrit që ta ndryshojmë situatën që mos të ngel vetëm në tre punëtor, po për një kohë shumë shkurt ka filluar kërkesa për punëtor tri dhe kemi vazhduar të punësojmë dhe kemi arë sot 30 vite pas që tem sincerisht nuk është se kom besu dhe më thonë se mund ndodhë kështu. Mirë po, me punë po arrike gjithë shka. Unë e falenderoj të madhe në Zotë për mundësin që në ka donë, suksesin që në ka donë. Ne nuk do të ndalemi, nuk do të thotë se në kohë shumë shpetë do të bëjmë investimet e tjera, pasi që ne nuk marim kredi, nuk kemi marim kur kredi, edhe të gjitha investimet i bëjmë nga profiti të cilën e realizojmë si kompani. Për momentin, përshka këtë ndryshimit të çmimeve të lëndës e partë, të cilët janë ngritë jashtëzakonisht shumë, nuk e kemi fitimin në nivel të duhur i cili na mundson investime, mirë po është në nivel të atill që mund të ekzistojmë. Po shpresojmë se do të ndryshon situata në të ardhmen dhe edhe lufta në mes Ukrainës dhe Rusisë do të ndalet, edhe puna pandemisë do të rehabilitohet, pasi që ndikim në matë se lufta ka pas pandemia, dhe atër do të mund të kemi edhe realizim pak më të mirë të profitit që të mund të vazhdojmë investimet. Pas sukseseve të shumta, Piraj thot se ka një plan 15 vjeçar për kompaninë e tyre.
investimet tona të arshme në afatin 15 vjeçar që i kemi para pat afat Gjatam, përfshin ndërtimin e disa shtallave për rritjen trashe në zogjve të gjedheve, për trajtimin e ushqimit të zogjve të gjedheve, për përpunim të ndryshëm të madhrave të ndryshëm që i kemi ne për momentin në të njëjtën fabrikë i bëjmë prodhimin e salamit, sugjukit edhe këtyre produkteve të konservuara që dëshirojmë në të ardhmen që ta bëjmë një fabrikë të ndarë të produkteve të konservuara ku do të bëhen ato në një fabrikë të veçantë pasi që këtu hapësira nuk po na mjafton. Dhe kretë këto i kemi parashikuar se do t'i bëjmë në një afat deri me 15 vjet. Po nëse i pët mundësia që të kemi një profit më të mirë në të ardhmen, atëherë do ta përshpejtojmë. Kretë kjo bëhet, investimet bëhen nga ne për të mundësuar punësimin sa më të madh të njerëzve të cilët janë vendasve tonë në Kosovë. Dhe zinxhiri që ne mendojmë i trashëgimisë realitet, ai do të shtrihet prej Dragashit deri në Mitrovicë. Dhe do të ketë një kooperim jashtëzakonisht madh me Buqit edhe Blegtorët, edhe ata që kanë tokë edhe ata që kanë shtalla për rritjen e zogjve dhe të gjedhave. Do të kemi kooperim me të gjithë ata që ashtu që të arrijmë të bëjmë një punësim jashtëzakonisht madh të rinjve po dhe të rriturve të cilët nuk kanë arritur të punësohen. Edhe kur kretë kjo të përmlidhet ky plan jonë që ne e mendojmë të realizojmë për 15 vjet, atëherë mendojmë se në Kosovë drejt për drejt ose indirekt mund të hapën deri në 200.000 vende të punës, të cilët do të janë të punësuar në bujqësi dhe blegtori, dhe atëherë do të shihni se në Kosovë nuk do të ngelet tokë e papunuar sikur që është tani. Në vendet ndryshme të botës ka pas kompani të ndryshme të cilat kanë bë zhvillime të tilla sikur ne që po ta bëjmë, nuk është se ne kemi shpik këtë investim. Kësi lloj investimi ka në Greqi, ka në Austri, ka në Amerikë, ka në Brazil, ka në vendet ndryshme të botës. Mirë po, në vendet ndryshme të botës, kompanit si e jona, ka pas mbështetje të madhe nga shteti, dhe sigur ne të kishin pas mbështetje nga shteti, sigurisht se nuk do të kishin shkuar 15 vite, po do të kishin bërë realizimin shumë ma shpet. Edhe do të normal do të kishin pas ndikim edhe në ekonominë kosovare, edhe në punësimin kosovar. Për arsye se mishi është produkti më i vlefshëm bujqësor edhe blegtoral. Për arsye se kur mishi shitet në një vend, atëhere mishi e inicion shitjen e drithërave, e sojës, lulet djelit, misrit, kretë këtyre gjërave tjera, dhe atëherë zhvillohet industria në mënyrë indirekte, industria bujqësore. Për atë arsye, Evropa, Amerika në të ndryshme e kanë një politikë shumë të veçantë e cila është e përkushtuar ekskluzivisht për mishin, sepse me shitjen e mishit punësohen shumë njerëz. Edhe sikur ne në Kosovë të arrijmë një ditë, të arrijmë një pikë kur nuk do të kemi nevojë të importojmë mish të pulës, se importojmë jashtëzakonisht shumë. Nuk do të kemi nevojë të importojmë mish të viçit, se importojmë jashtëzakonisht shumë. Atëherë normal se na do të kemi edhe një ndikim ekonomik të madh në vend edhe një mirëqenje shumë më të madhe se që e kemi tani. Kemi tentuar non-stop që të mos bëjmë ndryshim të çmimeve, ta përballojmë këtë krizë e cila është momentale, po mendojmë ne, dhe të në një mënyrë ta tregojmë respektin ndaj konsumatorit që e kemi. Mirë po normal se do të jemi të detyruar të bëjmë një ngritje të lehtë çmimeve, ashtu që ta sigurojmë ekzistencën tonë, se jemi buzë ekzistencës dhe më tonë, edhe pse këtë vit kemi pas rritje enorme prodhimit, krahasim me vitin para prak. Nëse e krahasojmë profitin e vitit kaluar, atëherë e shohim se profiti i këtij vitit nuk është sikur i vitit kaluar. Nga ana tjetër, ne kemi punësuar më shumë punëtor, dhe kapacitetet janë shumë më të mëdha të prodhimit se sa që kanë qenë vitin e kaluar. Trajtimi punëtorëve në krahasim me kompani të tjera me ka halal e ka dyshuar tash sa ko. Ndër të tjera edhe duke ia dhënë rrogën e 13 dhe 14. Po, e kam thënë për herë se rroga e 13 dhe 14 është rezultati i punës punëtorëve, edhe meritojnë me meritë marrin, edhe pse na domethën rrogën minimale neto kemi 400 euro, e cila i bjer bruto mbi 430 euro ose 40 euro, nuk jam i sigurt, e kanë sigurimin shëndetësor punëtorët të paguar prej kompanisë, edhe kanë beneficione shumë të tjera, sikur që është kaftjalli që han
në fabrik, edhe drekën që janë, domethënë dy shujta i kanë fabrik, kanë beneficione, mirë po kjo domethënë është në krah të punës atyre që angazhohen dhe japin rezultat dhe ne i arrim të përfundojmë planet e parashikuara dhe të marrin rrogat e 13 dhe 14. Edhe për këtë 6 mujor domethënë që po shkon, e kanë arrit qëllimin, do më thonë qëllimin është arrit, e kanë fituar rrogën e 13, shpesojmë që edhe 6 mujorën e 2 do të ketë njëtë punë prapë, sikur që ka pas 6 mujorën e parë, edhe do të pasonë edhe rroga 14. Meka Halal Food është certifikuar për prodhimet e saj halal. Piraj të regon menyun e punës dhe thjerjes halal, që e bën edhe më të veçant Meka Halal Food. Po shiten në Kosovë, në Shqipëri, po dhe në vëndet tjera, po jo drejt për drejt për neve, për shkak se Kosova ka ende probleme politike me të gjitha vendet, edhe të rajonit, edhe të Evropës, dhe ato probleme politike, sidomos produktet me prerat e shtazore, ju vënë pengesa jashtë zakonisht të mëdha. Ajo që ju e cekët punën e halalit, ne jo që e kemi bo halalin për marketing, mirë po, ne punojmë në njërë ashtu se si e përcakton islami. Ne jetojmë me islamin, ne dhe më thonë i bëjmë të gjitha ato të cilat i kërkon islami. Edhe një prej kushteve është edhe ushqimi halal. E këtë ushqim se pari e përgatitim për vetë vetën, pastaj për konsumatorin. Të them të drejten, kur në vitin 2008, për shkak se në të vërtet ne kemi pas halal, kur e kemi vendos në logo se është ushqim halal, ne kemi pas se jashtë do këtë shumë problemet të mëdhaja. Në dy anë, edhe nga ata që kanë fobi ndaj islamit edhe ndaj këtyre tjerëve që mendojnë se vetëm ata janë muslimanë domethënë. Të dy palët na kanë bërë sulme të ndryshme. Ata thoshin nuk jemi në arabi, nuk ju jeni arab, sini shqiptar, është desh me pas njemën se pak u shqip fillimisht, pastaj edhe s'na intereson halali. Kurse këta që konsumojnë halal thoshin ju se keni halal, ju veç ja keni qit për marketing, kurse të shitet. Edhe domethënë të dyonët e medaljes i kemi pas shumë të këqija, domethënë probleme shumë mëdha derisa kom pas kontakte me mia dhe nuk mund shumë me i bën përgjegje me dhon çdo kujt në Facebook, ka pas raste edhe kum qenë jashtë në Facebook me dokon pa ditë se kush është edhe me profile të rrejshme më kanë kontaktuar. Po ajo ka qenë për shkak të mbi ngarkesës se non stop të marrë me ato jo se keni halal. Jo pse e keni halal, jo se keni halal, jo pse e keni halal, ajo është domethënë ngarkesë e zakonisht shumë e madhe. Mirë, po alhamdulillah për Allahit, ne nuk e kemi pas ndaj konsumatorëve, na kemi pas ndaj Allahit xhaleshanuhu. Edhe shpresojmë se te Allahi jemi në rregull, konsumatorët i kanë ndalim. Në shërbimin do të thotë nga pastia islame. Po. Po, edhe kur nuk ka qenë Instituti i Kontrollit Halalit në pastinë islame të Kosovës, ne kemi punuar halal edhe atëherë domethënë. Pa marr parasysh se nuk kemi pas instituti cili e vërteton, e konstaton halalin, do të thonë. Edhe me fillimin e punës së institutit, ne kemi filluar bashkëpunimin edhe me institutin e kontrollit halalit, edhe ne, do të thonë, kemi certifikatën prej tyre, edhe normal që edhe me të gjithë institutet të tjera që janë të kontrollit halalit, në botë, ne kemi bashkëpunim se pa marrë parasysh ku blejmë, nuk e blejmë asë një gram të çfarëdo produkti qoftë, pa qenë i vërtetuar që është halal. Nuk ka të bëj vetëm me mishin, ka të bëj me erzat, ka të bëj me shtesat e ushqimit, ka të bëj me gjitha gjonat tjera, cilat mund kanë për shembull përmbajtje të alkoolit ose gjonave tjera ose në një mënyrë të indirekte ose drejt pas drejtë vjen kundërshtim me islamin, ne edhe ato gjona i këqyrim që më të vërtet çdo gjon që ne e prodhojmë këtu të jetë 100% halal dhe të ham së pari vetë ne pa asnjë para gjykim dhe atë njëjtën tashesim edhe të konsumatorët. Festa Kurban Bajramit i gjend punëtorët e Meka Halal Food me shumë benefite, thot Piraj. Po ne tradicionalisht, dhe më thonë, kemi desh të jemi pjesë e që themi ne silës Bajramit, dhe më thonë, edhe punëtorëve për herë prej se egzistojmë, ju kemi nda edhe vazhdojmë ju nda njësasi të mishit që ta kenë në familjet e tyre dhe për herë kemi mbajt 2 ditë pushim. Nuk kemi mund 3 ditë për arsye se nëse bëjmë ma shumë se 2 ditë për shkak se tjerit punojnë, po na bën shumë komplikime të mëdha lidhje me furnizimin dhe pastaj nuk po mund të kthjellemi në ndërkohë nga kërkesat e mëdha të cilat paraqiten. Po vetvetiu puna për kushtimi i ka sjell ndërgjojë shumë ndryshme të cilat janë një pjesë këtu që po shi janë shumë e vogël se ka, jo nuk janë të gjitha se ka shumë ndërgjojë.
Mirë po ne nuk kemi punuar, nuk përkushtohemi për mirënjohje, mirë po prapë mirënjohja është një farë mënyre që e shpreh falënderimin e dikujt. Nuk është çështja mirënjohjes, është çështja e punës serioze, cilën mundohemi ta bëjmë edhe inshallah Allah na mëson ta bëjmë shumë seriozisht. Faleminderit shumë edhe jurojmë festën e Kurban Bajramit juve dhe të gjithë teleshikuesve dhe të gjithë muslimanëve mbar botë. Shikues të nderuar, vazhdojmë tutje rrjedhën e emisionit special për ndërtim të festës Kurban Bajramit këtu në RTI. Ne vazhdojmë do bëjmë një lidhje direkte me Ulçinin, konkretisht me Hoxhë Fikret Shaptafa, imam i xhamisë së Pashës pranë Ulçin, dhe të shohim se si është atmosfera e festës Kurban Bajramit. Atje Hoxhë, selam aleikum, përshëndetje. Aleikum selam, rahmetullahi ve berekatuh. Përshëndetje dhe urime festën e Kurban Bajramit. Faleminderit gjithashtu edhe nga ana jonë urime për ty dhe për gjithë muslimanët atje në Ulçin. Hoxhë, si është atmosfera Bajramit në këtë orë të paradites të paktën, deri më tani se ka qëndruar atmosfera në përgjithësi në Ulçin? Fillimisht dua t'u uroj për këtë nisme shumë përfituese dhe lutem Allahun dhe lavala që nëpërmjet kësaj turnize të keni sukses dhe begati. Duke filluar nga festa e Kurban Bajramit, ku përgatitjet kanë filluar që natën e Bajramit, ku sheshi në të cilën u fal Bajrami që u realizua për herë dytë në këtë hapësirë në Ulçin, që do të thotë se që nga viti i kaluar, pra pas periudhës së Covidit, filloi që të bëhet traditë edhe në Ulçin, ashtu siç është në disa qytete tjera, dhe do zoti që kjo traditë të vazhdojë edhe me tutje. Pra, rrëtë saj feste filloj që natën e Kurban Bajramit, duke shumë të rinjë, duke qenë angazhuës në shtrimin e tapetave, duke ofruar këtë mundësi gjematlive që nesër me në qënë e sabah, duke u qasë dhe duke ofruar drejt këti sheshit për të kryer faljen e Bajramit. U realizua falja Bajramit, falja sabahit, pastaj ligjërimi, dhe po ashtu falja e Kurban Bajramit dhe me pas ligjëroi kryimami i bashkisë të në Ulçin, ku dha një mesazh paqe dhe harmonie. Pastaj pas kësaj, ashtu si në gjithë treva që e kemi zakon, ku njerëzit pasi që falin Bajramin dhe kushtimisht themi pasi që e marrin bereqetin e kësaj falje, shkojnë në përshpijet e tyre duke sjell Bajramin rishtazit, në përshpjet e tyre dhe këtu duke përduar pastaj gëzime dhe harmonia në vazhdimësi dhe që në ditet, që në këto momente vazhdojnë vizitat dhe janë po thuaj rikëtyër me një vrëmë shumë të matë nga ashtu se që ishë mësuar vitet më heret ku ishë me pak të kopizuar nga aspekti i pandemit. Qka e bëndë më të veçantë Ulçinin se për këtë festës Kurban Bajramit? Pa, mund të them me veçanta në Ulçin, mund t'i përmend dy pika. E parme që duke pas parasysh se kreu i qeverit vjen nga Ulçini, dhe Ulçinakët gjitha ka një tradit që i matë e i vogël që dikush nga pjesaret familjet që marrin pjesë në faljen e Bajramit. Madje me vetë i marrin edhe fëmijet e tyre, kështu që pjesë e kësaj u bë edhe kreu i qeveris, bashkë me administratorët e ti, që është një mesazh mund të themi se ndoshta i papërsëritur në rajon, po mund të them në Kosovë dhe në Shqipëri, pavarësisht se qeveritarët e kishin këtë identitet, mirë po ishin më të ndryshuar, me përjashtim tek rasti teknik, këtë do të them më të veçantë. E veçanta tjetër tek ne është se musafirët, të cilët ishin në Ulçin, u bën pjesë të kësaj falje, por pjesë edhe të vizitave. Që do të thotë se ato e kaluan një hap më tepër se sa si musafir turizmit, pra o bën edhe musafir në përshtjet tona, duke sjell këtë fest, këtë harmoni, duke shkëmby urime, dhe mund të them të kjo është e veçantë që ndoshta Ulçini e ka për më të theksuar. Ulçinakët janë maraklitë e ëmbëlsirave. Pa dyshim se po. Madje piratë në përgjithësi në përshtëpia e fillojnë përgatitjet dhe mund të them nga me një ndoshta mirë qëllim do të them,
është një garë mes grave të cilat arrin ëmbëlsirën e tyre më të vlerësuar nga meshkujt, që që dhe thot se ëmbëlsirat nuk e munguar në treza dhe janë të botshme dhe të tepër të rëndë. Hoqë ndëruar, falenderoj shumë për këtë lidhje direkte dhe që nga tërgove paka shumë atmosferën e Bajramit në Ulqen. Falenderit edhe juve edhe njëherë urime Kurban Bajramit gjithë muslimanëve dhe gjithë shqiptarëve këtë që janë në trevat banë. Shikosë ndëruar në lidhje direkte, pra ishte hoqja ndëruar nga Ulqin, imam i gjamisë së Pashës, pra në Ulqen, Fikret Shaptafa. Ne vazhdojmë tutje me esërin e emisionit të kësaj speciale, pra paradite në RTI. Koha që të dëgjojmë sërish një ilahin nga Mendu Alajbeg. Mendo, mikrofoni për ty, urnani. Ty Allah po të lutem falem pash madrin, se veçte ti zemra e gjenve qëtsin. Loti më pikoj në mesin e natës, me duar për fjet, lutem të më falesh. Loti më pikoj në mesin e natës, me duar për fjet, lutem të më falesh. Sa her shikoj hanën, unë ty t'madhëroj, sa her kur lindjeli, për ty se gjde baj. Sa her shikoj hanën, unë ty t'madhëroj, sa her kur lindjeli, për ty se gjde baj. Kur zhohem më njës, filloj me emrin tan, unë veç ty t'kam shpres, t'madhron zemra në gjdo ven, për ty zemra re, sa el t'a dhuron, se veç ti e din, robin si t'a gzon, për ty zemra re, sa el t'a dhuron, se veç ti e din, robin si t'a gëzon. Sa her shikoj hanën, unë ty t'madhëroj, sa her kur lindjeli, për ty se gjde baj. Sa her shikoj hanën, unë ty t'madhëroj, sa her kur lindjeli, për ty se gjde baj. Dhe shikosë të ndëruar pas kësa ilahije të bukur nga Mendu Alajbeg, vazhdojmë tutje me ecërin e emisionit ton. Në vazhdojmë kemi tëftuar Hoxhë Fatme Latifaj në studion këto në RTI, për të nga tërguar paka shumë për atmosferën e festës Kurban Bajramit në Mitrovicë. Hoxhë, salamu alaikum, i se erdhe. Aleikum selam, rahmetullah, mirë se u gjej, na jem ju dhe gjithë teleshikuesit tuaj. Që shkoj kjo paradite në Mitrovicë? E lësë Allahun e madh dhul gjelal që këtë bajram të begataj Allahu dhul gjelal, ju dhe gjithë shikues tuaj, urime, Kurban Bajrami, lësë Allahun gjelle gjelali hu që të na pranoj, të na letësaj, edhe haxhilerëve zoti haxhin t'ja pranoj, pas taj doavet, në doat e ty në inshallah gjithë ne t'jemi prezent, edhe të njëjtën ku e lësë Allahun dhul gjelali që këto ditë festive që kemi sot edhe 3 ditë tjera, Allahu të bërë këvë ta'ala të na letësën që t'i kaloj me mirësi e begati prej më të ndryshmëve, inshallah. A patë gjëmat në gjami, me qenë të bajramit ka më shumë prezencë të gjëmatit? Si zakonisht, po në Mitrovicë, do më thonë, kemi gjëmat mjaftu shumë në për ceremonit e ritualit bajramit, falenderojmë Allahun Gjela Gjelali hu, pastaj organizohet edhe falja në përsheshe, po unë gravitoj në një gjami që është në periferi, edhe pikrisht kam shumë lagje për rreth të cilat nuk kanë mundësi të atakohen atje poshtë, por ne kemi pas edhe kemi mjaft xhamat falë Zotit në për xhuma dhe sidomos në për bajrame. Ishte një kënaqësi shumë e veçantë, sepse njerëzit të ne e kanë një konsiderat të jashtëzakonshme çështjen e bajramit. Bajrami është një fest
gjithë e umetit Muhammed a.s. dhe se cili popull e ka hisën e vetë, edhe ne si shqiptar me gjithë kompësi tjera që gravitojmë në Kosovë, që i takojmë besimit islam, e presu me malë këtë ditë, e manifestojmë format ndryshme, me zjarete, me takime, me ahengjet ndryshme, të cilat në ka mësu Allahu, në i ka porosit për i gamberi, unë a.s. Por edhe kemi tradit një shqiptarët, dem, baba, dem, këto troje, është festu që 700 vite për afërsisht kja fest e bekuar, edhe vazhdojmë të festojmë edhe do të festojmë në paqe, në dashamirësi, në mirësi, në begati të ulut për njerëzit, për tolerancë, për mirësi, për shëndetin e njerëzve, që gjitha ato vite cilat i kemi kalu me ibadet Allahut na i pranoj, edhe gjitha të pjesë tjetër të kohës që inshallah ne shpresojmë që të jetojmë se cili prej nesh ka qenë 100 vjet me jetu, me jetu në rrugën e Zotit, të i bësh shërbim vatanit, të i bësh shërbim popullit. A ka më mirë se kjo? S'ka më mirë. Elhamdulillah. Çka e dallon Mitrovicën prej qyteteve tjera se përket atmosferës bajramit? A keni diçka më specifike jo për pas që një ndonë dësh dhe rritë dhe jogë? Po, kjo ndarja shpresoj që me emër të Allah dal nga dal kjo të evitohet, që njerëzit të ashtë të përjetoj një poqen edhe një mirqenjin të dy pjesë të qytetit, edhe me emër të Allah të elusëm Zotin e Madhë që popullë shqiptar ku dhe që jetan, edhe ne që jetojmë në Mitrovicë, tjetojmë në paqe, në mirësi, njerëzit jenë të lirë të zgjedhen mënyrën e tjetuarit, mënyrën e të mënduarit, mënyrën dhe mëhonë madje dhe të manifestimit të festave cilat ne i kemi. Mirë po, Elhamla Mitrovic është një fetari ma e zhvilluar nëse banë, më thonë, këtë kontekst, për shkak se janë shumë elemente që e ndikojnë që fetaria më konë ma prezente në mesët tona, me siguri se prezenca e madhe e studentve cilët kanë ardhë prej tokave, studimeve, cilat janë, do më thonë, edhe kemi pasur gjallarë të kalumen, po edhe tash, por atë njëtë në kohë që ka shumë është më rëndësi, që traditat e ne e dikton që gjithë njerëz që gravitojnë, që jetojnë në Mitrovicë, që ofshën prej Shale, prej Drenice, prej Dugagjini, prej Lapi, shumë është interesant të kemi një afërsi të jashtëzakonshme në kryerjen e ibadeteve dhe obligimeve tona, cilat i bëjmë për hir të Allahut Dhul Xhelal. Qysh është puna me ëmbëlsinë në Mitrovicë? Po, mendoj që edhe në këtë pikë nxojmë vendin e parë. Me që s'ka mundësi bajrami me ardhe me shku pa qenë edhe ëmbëlsira të pjesë dhe të rejzave. Po, shumë është e vërtet. Kemi, do më thonë, një tradit, të thamë, shumë vjeqare, që në Mitrovicë të kultivohen baklavat të ndryshme. Edhe të njëjtën kohë, jo vetëm Mitrovica, po këto qytetet e Kosovës, në madje gjithë ato hapësirat ballkanike është prezente ajo çështja e baklavës, për cilën jemi mirënjohës edhe traditës shumë vjeçare që ka qenë prezant. Edhe ruhen disa tradita të bukura, edhe pse ka evolim këtë drejtim, sepse secila rrethon vetë po e bën që me ndryshu prej kohës në kohë, prej çastit në çast. Mirë po me gjithatë a i zjarit i hershëm, i masit falet namazi, që njerëzit shkojnë shtëpi për shtëpi, i bojnë ato për hajret, edhe që a shumë është interesant, para ditën, apo ditën e pare, kanë kryesisht burrat, e mas ditën kryesisht të nesër me fillojnë pastaj a i bajram i grave. Pse kam bëhë fja? Kjo është një kombinim i fuqishëm, shumë është i mirë, një kombinim për cilën ka nevoj me rujt këtë traditë. Pa normal, pregaditën e ushqimin, pregaditjen e pritjes musaferve, ta një pjesën e funit ditës, ose të nesër me në vazhdojot pjesa e ahengut edhe zjaretëve të tyne. Kjo është e mrekullueshme. Alhamdulillah. Vetëm se po na mungojnë vizitat edukueshme, do thotë është një lloj zbehje nëse mund të them. Është një farë lloj zbehje, mirë, por megjithatë prapë është prezente, edhe mendoj që me emër të Allahut nuk kanë me pas mundësi që të evitohen këto zjarete, sepse kryesisht alfa dhe omega e bajramit, po quna, po e shprehna këtë jargonin e përditshmërisë, është zjareti.
është zjarreti, është begatia, urata që ne i lutëm Zotit për njëri tjetrin. Madje edhe tash e kemi mishin e kurbanit, pse ju mos më servu vëllau, vëllau, kojshia, kojshis. Vëllau nuk kom prej ti ke prej, pa shako lidhe, unë ti marrë gjusë kile, ty ti i pranën për meje gjusë kile, kjo është e mërkullushme, kështu shtuhët dashnia, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, të hadu, të habu, do më thonë, jepni dhurata, shkembeni me zveti, do të duheni, do të respektoheni, do të rritet ai respekti mes jush. Edhe unë mendoj që kjo është një mrekulli. Në të kaluar në regionin e Mitrovicës, si në Shal, si në një pjesë të Drenicës, ka qenë shumë është interesant manifestimi i festës Bajramit. Është një nostalgji e bukur. Unë nuk e kam rri mirë, po njerëzit cilët në pak më të vjetër se na e kanë rri atë kohë ku kanë zhvillu gara, kanë zhvillu muhabetet ndryshme, shakaja, humore, këtë domthonë në kornizën e normales, edhe me knaci më të madhe kanë kalu. Kanë bo gara me kuaj, kanë bo gara në mundje, kanë bo në shigjetim, kanë bo në harkim, ka pos raste në vrapim. E kështu me radhë, madje për shkak kësaj atmosfere që është kriju, njerëzit edhe drekën e Bajramit e kan vënu. Ka rasëm disa katune në Shale dhe në Drenicë, ku ka qenë gravitimi shumë i rralli xhamive, disa kanë falë Bajramit, disa në shku, e disa i kanë kry këto garimet që i quajta më herët që i përmenda, të gjitha këto i kanë diktu që drekën që është domethënë njëra prej manifestimeve kryesore e ditës Bajramit që të buon antar të familjes në një sofër të përbashkët, e kanë shty diku në fund të ditës, disa edhe veç emri ka me drekë se është bo darkë. Hoxhë, po këthemi pak në kohë, si, a ke do një kujtim besoj të bukur kërë ke qenë si fëmi e i ri edhe jeta studentore, sigurisht që është aldimi madh i Bajrameve të dukurshëm dhe i Bajrameve të sotshëm? Na, ose në evakime që nëse imi në fest? Na kemi raste të ndryshme, cilat ka dorë Zoti që ti kemi domethënë në nostalgji dhe shpesh herë domethënë i kujtojmi me mall. Ka dorë Zoti na ti përjetojmi bajramat edhe në përstudime, edhe gjatë kohës luftës e kemi përjetu bajramin, kemi përjetu bajramin edhe pas në kohë paqe, kemi përjetu edhe duke qenë studime jashtë Kosovës, në Medinën e pejgamberit alayhis salatu wassalam, e të gjitha këtu neve na japin një lloj nostalgjie, e cila shpesh herë e ka një karakter të veçantë që dallohet prej çastit në çast, por më e mira e mundshme që ne e kujtojmë pa fije dyshimi është koha kur na kemi qenë fëmi, kur me të vërtet në të kaluarën ka pas një farloj shpirtënore më e fuqishme edhe ka qenë më prezente në festat tona. Tash me shtimin e madh të materializmit në këtë ku, shpesher ndoshtë adha është zbej kjo ana shpirtënore dhe emocionale, edhe si kur njerëzit nuk ju japin shumë rëndësi asgjëje e cila nuk është diçka e veçantë. A në atë ku për neve ka qenë gjithçka e veçantë. Ne ki parasysh, për shembull tash e sheh, na është edhe për shkak kushteve më primitive që kanë ekzistuar krahasim me kushtet sot që i kemi, shumë pak njerëz i përdorin lëngjet e këto soka të tjerë, edhe në farë forme janë met, domethënë në hije përdorimi i tyre, a na kur kemi qenë fëmijë qefi ju në maj madhë, ku me pi jupi, Allah. O, vëlloh, e pi shumë atë jupi që i pëtë bëj be në Allah, në gjëlle gjëlali hu, sët për mdu këtë jem të e ndje edhe të e përjetu atë shije që e ka posë. A më tash nuk e ka atë shije cilën e kemi përjetu në atë ku. Dikush mund të përthonë për shkak se është prezent falci apo diçka tjetër. Kjo është çështje shkencore, mirën organet përkatëse. Mirë po, aja ona shpirtënore, po du me thonë, aja ona emocionale, aja gëzimi madhë që kemi përjetu kërë kanë ardhë, ose kërë kemi shku me falë Bajramin, ose hiqë para se me shku me falë Bajramin, natën e Bajramit, ka fillu e atmosfera, ka fillu një nëzemje modhe e shpirtit, një arum, e cila është përjetu në shpirt që vëlloj, shpesh e herkure përjetoj, besel kura më rënqethet, edhe nështë edhe letë më trathtojnë edhe më dalin.
atë shumë e përjetoj me mall, atë kohë që nuk ka lapsa dhe nuk ka dije, e dijetar që mundet me përshkru atë ndjesi që kemi përjetu nasi fëmi të e prit Bajramin. Halo, para se me fillu, po, na kena ne gjithë notën qutë, se të nga frike, se përna në zanë gjumë, e së ta morën në shkun gjami. Që ashtu, edhe jera baklav, e asimit, apo që të një, simitit dhe thëtë. Simitit, po ato kulacat e vëgjët bukës. Ka qenë të dhëtë era që ka bo një falë atmosferën vete. Aja ka qenë një atmosferë shumë e modhe, ka qenë një atmosferë. Me që ato që kemi posë mundësi, e kemi dalu, e kemi vequ. Bajramin. Shala, Zotin Ajletësan, na kemi edhe kujtime edhe të luftës, për shambull, masakra e Izbicës, që është me 147 viktima, ka ndodhë pikrish ditën e kurban Bajramin. Edhe kemi, do më thonë, kjo generata jonë edhe generata pak me vjetër, se na ka kujtime edhe përjetime të natyrave ndryshme mirë, po me gjithat qëfarë do rrethane që ka qenë populli shqiptar, e ka përcjell me paqe, ka përcjell me dashuri, ka përcjell me respekt, nëse s'ka mujtë 24 orë me pas fest për shkak kushteve të rrethanave të Bajramit caktum, u munu bili një pjesë kohës, me ja kushtu kësoj fest, ose me thonë, alhamdulillah, ose nëse s'ka posë kur gjë, ka morë pak sheqer, e pak uje, ka përgjë, ka posë shërbet, edhe ja ka shpërndo njerëzve që ka posë për rrëth që ufëshën familjar, apo shoqin tjetër, edhe me qatë shërbet e ka festu, na, po festën, që uftë fitër Bajrami, apo që uftë kurban Bajrami. Që një kodë gjatë dhe të ti imam në Mitrovicë, po. Gjamija Shepullit është ma njërë, po besoj para së mhinë Gjamija Shepullit ke pas ndoshta ke qenë imam me dukën tjetër dhe ki kujtime diçka më interesante gjatë Bajramit me gjemat ose me ata që kërë prezentu në gjami? Po, kam përmi 15 vjetë përvoj punë zyrtarisht, por edhe ma herët kam përvoj punë se kam shërby në lokacion në ndryshmet Kosovës, si imam qoftë në Ramazan apo qoftë edhe veç për Bajram, edhe kam falë Zotë se gjdo kolegi imi, se gjdo vëlla jonë, ka kujtime të bukura dhe ka përvojat natyrave të ndryshme me gjemat. Disa ka herë edhe na përkujtojnë dhe në nëzisin ato humorët, e cilat janë humorët bukura, të mirat, popullet, e kështu me radhë, se zakonisht në Bajram prezenca gjematit nuk është vetëm atyre që e fali namazin dhe në të regullë, por falë Zotë të vinë edhe vlazni të në tjerë që ende jenë të vënum në namazë dhe normal se nuk i njofin ato regullat e namazit, e ka ndonë ndo një herë, ndo një veprimi tyre i caktum që ka provoku kuptimin pozitiv, pe përdori fjallin provokim, ndo një humër caktum ato për ato, për dhe sa imi në fest, është nështë adhe shumë normale me përmend. Për shambull, na kemi shumë familjar që i kemi jashtë Kosovën mërgjimtarë dhe ta menzës presin me thirë, edhe mu lajmëru, na e shumë ende para se me falë namazin e Bajramit dhe ka ndu dhe ka qelë telefonin një plak, edhe me Zotë madhu për haj Bajramit, në no, halo se kena falë, prit një edhe pak. Prit edhe pak se halo se kena falë, që edhe 5 minuta dhe pe kryme, tani me hajre me gzim, tani haj plaku, këllon edhe huqë, apë jo bëm për hajre. Esh më rëndësi mirë, falë Zotët, ati kofë shumë falë. Nëse gudzoj me thonë kështë kushtimisht në do një gafë, e hoxhallarëve në këtë rast e jojtja me gjëmatin gjatë bajrameve ose kështu të përgjësi që ja lenë të përmendit në këtë emision? Vallaj, kisha pas qef më më kujtu në një, se me sigri ka me konë interesant, por për momentin nuk po më kujtuat. Atër hoxh, po flasim një vetëm për Mitrovicën, po më përgjësi dhe thot, bajrami tashmë ka fillu një sistem tjetër, nëse kujtuaj me thonë kështu, mënyrës e festimit të bajramit, është bota është tradit në për qytete, për zbukurohen të më thonë qytetet, qoftë nga kuvendi komunal, qoftë në këtë rasët nga këshillat e bashkive islami në për qytete ndryshme, por edhe lokalet për mbyllën dhe thëtë për zbukurohen, kjo është diçka e mirë, pa ma parasysh se sa është aj, ose ajo praktikan, lokalin, dyqanin, biznisin për mbyllë, për zbukurohen dhe po e festan festën e fitër apo kurban bajramit. Kjo është një shenjë shumë e mirë se njerëzit kanë të drejtë që ti prezentojnë bindjet e tyre fetare, edhe kjo për këtë arsye ne krenohemi që kemi shtetë, krenohemi që kemi liri, kemi siguri, kemi garanci,
edhe i falenderojmë Allahut për këtë begati. Edhe shumë e mirë kur, për shembull, komuna, pastaj këshillat e bashkisë islame, pastaj njerëzit në mënyrë vetanake, mënyrë organizative, organizohen për me prit festën, qoftë Kurban Bajramit apo të Fitr Bajramit, më herët mënyra organizative, duke i zbukuru lokalet, shtëpijat, edhe duke e veçu me diçka ma veçantë. Prandaj edhe dora solidaritetit është prezent në mesë tona, është shumë e përhapë, në kjo është një kënaqësi shumë e madhe, gjithandej, domethënë, nuk u zan që po po, shumë është e vërtetë, nuk e kanë prezant këtë shpirt humanitar që e ka populli jon, mënyra të organizative duke u rregullu shtëpia, duke u mërmëtu, madje edhe duke ja punu prej fillimit, tu kemi rastin e humanistit të madh Halil Kastratit, aty tjetrit Elvis Naçit, e shumë shumë hoxhëllar të tjerë, lëvizje, qofshin shoqënore apo vetanake, mënyra të ndryshme, vetëm e vetëm për me gëzu ata të cilët kanë nevojë për me pa një gëzim në sofrat e tyre. Prandaj e lutem Allahun xhalla xhelaluhu që gjithë vëllezërit dhe motrat tona, pavarësisht madje edhe të besimeve të tjera, se të shprehin dëshirë për mi përkra njerëzit tonë për Kurban Bajrama dhe për Fitr Bajrama, Allahu kurrë ata njerëz mos i humbë. Dhe vallahi jam i bindur se Allahu xhalla xhelaluhu njerën prej punëve më shumë të që e dën. Pas besimit postën në njësinë e tij, aty ku shumë fal, është humaniteti apo sadakaja që e bojnë ana për hir të Allahut. Me që jemi të thot tash edhe pak sigurisht është drejka Bajramit që mos bëhet dark, që është atë. Mos bëhet dark. Atë hoxhë ne falenderojmë shumë për këto pak tema që i prekëm për festën e Kurban Bajramit. Kemi në fund një mesazh për shikuesit tanë që është edhe emisioni jon i parë special edhe Bajrami i dytë si televizion. Mashallah. Ju uroj sukses. Ju uroj çdo të mirë. Edhe ju, edhe gjithë vëllezërit tjerë që kanë mediume, i lutem Allahun dhul xhelal që ti ruaj, ti shpërblej, ti begatoj. Jeni shumë drejtare, do ta quaja, të informacionit, të njohurive, të diturive, të freskimit, sa të jemi të jetu në kohën e informacionit, akoma mirë se njerëzit të informohen drejt, të informohen sakt, mos të bombardohen me shumë e shumë informacione që shpesh herë ato pastaj mundet mos me konë dhe të sakta, edhe jo vetëm që ndikoj në prishjen e disponimit edhe të qëtësis shpirtnore, por ako është problem më të madhë se njëri që e pret, kur e një lajmë e për cilë, një rëthonë caktume, por gjithmonë në bazë të suazave të normales, të vërtetës dhe të saktësisë. Prandaj, gjdo medium kisha me i sugjeru që të kenë kujdes, të kenë frikë zotin, të kenë arsye të plot para njerëzve tanë, se të jemi komod me familje tona me ju për cilë juve. Qoftë në sqarimin e një çështje caktume fetare, apo qoftë edhe në plasimin e një informate që kam ndiku në shtimin e diturive, apo të njëjtën ku edhe qëtësis shpirtënore, emocionale, edhe pse ju dhe psiqike. E lusë Allahun për begatit e shumëta dhe të panumërta, për andaj kur shqiptartë që 100 vjetë nuk i kam pas punë më mirë, edhe kur nuk ka pas begatim bi këtë tuk, se sa ka sëtë. Për ndaj kësoj begatije duhet t'ja kryu me automatizëm edhe balonësin tjetër, me falenderim edhe një nëko me mirë njuhje Zotit, pastaj njeri tjetërit se për ndryshe Zotin e i merë. Hoqë falenderim shumë dhe njerë. Urime gjithve, urime, kjo festë të bekuar, mos pritonimi prej kurbanat, mos pritonimi hangër mish për i kurbanit, edhe përshpërzoj rastin për këtime djumi, se diso po thujnë nuk pëhojnë amishin e kurbanit, përzi e pak me ufull, e pak limon, me amen, zotit, i bjen të aman. Po të qëtë knosh, pa problem, e? Unë e thash, pak limon, pak ufull, e pak limon, i bjen të aman. Mësë harë, bismila me thonë. Mëllë fatë njërë. Urime gjithve. Falënderit, urime dhe nga jonë. Shikosë ndëruar, pra ishte intervista me Hoxh Fatmi Latifa nga Mitrovica. Vazhdojmë tutje me emisionin ton special për festën e Kurban Bajramit, që ndronim ne dhe rikthehemi pas pak. Vazhdojmë tutje me emisionin special këtu në RTI, është koha për të falendëruar sponsorët tanë, të cilët janë pra Uji i Alpeve,
Fabrika e ujit të Alpeve është themeluar në vitin 2010 me qëllim të prodhimit të ujit kualitativ natyror nga burimi deri tek sofra e juaj. Uji natural i Alpeve bëron nga thellësia e Alpeve në malet e Gullakut në fshatin Koleç me një lartësi mbi detarën mbi 1200 metra. Uji freskët, uji për të gjithë, uji i Alpeve. Ndërkaq një falendrim tjetër shkon edhe për Emona Center. Është njërin nga rjetet e supermarketeve me oferta çmime dhe shërbimet më të mira në treg dhe si që dim pra ne dallojmë nga të tjerët është motoja e Emona Center. Pastaj kemi çaj në jona, çaj më i mirë me super shije dhe kualitet të lartë, cilësia e veçon çajin e jona, kështu që të gjithë ju që ende nuk e keni konsumuar ose provuar çajin e jona, e keni mundësin dhe do të keni pra mundësin të shijoni një çaj më ndryshe se sa të tjerët. Meka Halal Food e cila ka filluar punën e saj që nga vitin 1992 me prodhime të shumta nga mishi dhe ajo që tashmë po e bën më të veçantë Mekën, sigurisht përveç që është me prodhime halal dhe certifikuar edhe nga Bashkësia Islame e Kosovës, pashteta Meka me një cilësi të jashtëzakonshme të mirë, ai po bën të vetën pasi që përveç Kosovës tashmë gjitha produktet e Meka Halal Food e gjeni edhe në shtetet e rajonit. Pastaj shikues të nderuar, Kospro është sponsori i radhës për gjithë ju që keni nevojë për pajisje të internetit apo të teknologjisë. Ua mundëson Kospro në fushë Kosovë që e gjeni në rrugën Nën Tereza nga një staf profesional i cili kujdeset për të gjithë klientët që kërkojnë diçka nga pajisjet e internetit apo të teknologjisë. Faleminderit sponsorëve në esëm tutje me emisionin special pra paradite në RTI në këtë shtun ditë bajrami, jo vetëm në Kosovë, por në të gjithë botën. Do të na shoqëroj edhe me një lahi të radhës, mendu Allaj Begu, mendo urdhoni. Kur të tjerën të flej, shtratin e largon, fjallën më të mirë, goja e shqipton, fytyrën plotë nur, natën e bandit, hafizin Kur'anin kure për sërit. Lumë për ty hafiz o vlak, non Kur'anin pa jada, prim fatiha derin nas, hatme në namas. Ti kur del në atë mihrabe, lezon nga i kitab, për çdo harf nga djetë sebab, e gjër pa e sap. Filoti ledza, e ngritu për pjet, ajeti imra, vendit në gjennet, kuror të veçant, për prindrit e tu, vetë Resulullah i këta e ka kumtu. Lumë për ty hafiz o vlak, non Kur'anin pa jada, prim fatiha derin nas, hatme në namas. Prej mëngjesi dejna qam, tale betim son Kur'an, me atë sabër që të regon, me këte binjeshon. Kur vjen muaj Ramazan, ti e përret me shumë lan, Furkanin shumë me lezon, prej dore se lëshon. Në mektebe në gjamim, sojnë Kur'anin pleqetri, shumë me leklutën për ty, Zotime që përblim.
Shikues të nderuar të RTI-s, ecim tutje me programin special të festës së Kurban Bajramit. Kalojmë në Gjermani të shohim se si është atmosfera atje, konkretisht në Hanover të Gjermanisë. Se kemi Hoxhën Ejub Pantina në lidhje të drejtë për drejtë për të na treguar pak a shumë se si po qëndron atmosfera e festës së Kurban Bajramit atje. Hoxhë, salamu alaikum, përshëndetje. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Urime Bajrami juve dhe të gjithë vëllezërve dhe motrave tonë atje në Gjermani. Faleminderit, përhaj edhe juve, vëllezër, motra, në përgjithësi muslimanëve, kudo që janë, përhaj Kurban Bajrami. O që na tregoj pak a shumë që shkoj kjo paradite në Hanover me atmosferën e Bajramit, pat xhamat, pat atmosferë? I nderuar vëllezërna e Bajrami këtu është dita parë e Bajramit në atmosferë, sepse shumë fytyra që ka ndoshta gjatë vitit s'kina pas mundësi mi po. E na këtu në Gërbet në veçanti, jina të përmallu shumë, sa ma shumë me pas shqiptar. A në këtë rast, kur djenë Bajrami, vinë kalablak shqiptar, edhe është një knatësi, është një ndije një, sepse në Kosovë ka që është ki shqiptar, në Shqipërin Macedoni. A këtu t'jena ma mollë me pas kalablak. E kur të shohëm kështu, këtë vjen Bajrami është me të vërtet një knatësi e papërshkrueshme përshëndetje nëse cilët të uru Kurban Bajrami është një atmosferë shumë e bukur, shumë e kënaqshme. Po, xhamat ka pasë në xhami, më shumë, besoj? Është e mirat për të mirave që ky Bajram ka qëllu ditë e shtune, edhe shumica, jo kretë, por shumica xhamatit në ditë shtune kanë pëshirë. Disa firma janë atje që janë shtetë, për shembull janë punojnë, mirë po Bajrami tek ne është falë në 6:30. Kështu që kanë falë Bajramin xhamati edhe kanë shku prapë ata që kanë pasë me vazhdu punën, kanë vazhdu, edhe kanë pa dëshim knatësi edhe e papërshkrueshme me prezencën e vëllezërve në përgjithësi. Me që kanë pëshim, sigurisht edhe mundësia për me pasë vizita më shumë është më e lehtë dhe më mirë. Pra nuk janë në punë dhe janë në shtëpi apo banesë dhe keni me pas vizita më shumë besoj. Pa dëshim, ama kjo nuk ndodh shpesh. Allah është këtë Kurban Bajram që e kemë dilën, që është ditë pushimi, edhe e shfrytëzojm që me dalë me bo Bajram në për vëllezër, në për shoqëri që e kemë. Po, puna e mbëlcirave që shpja bani zgjidhjen, po i bileni, po i përgadisni? Këtë kena fatë ma problem të mbëlcirat, sepse nama të tërë e kena në poshtë atje. Aha. E atë nuk ne kanë dare të cejtën për ka. Po shdosh mja bo të vizën sa për Bajram. mirë po, prapë pa mbëlcirat nuk po mbëlcirat. Elhamdulillah, mirë, në përgjësi jemi përgaditur me mbëlsira. Pra ka zgjidhja dhe qështja e mbëlsirave bënd të zgjidhja, përse ndështë ajo qështë kemë qef? Pa dëshim, elhamdulillah këtu i kena dhe tërqit, që këta në këtë aspekt edhe në gjallin ma shumë atmosferën edhe për qështjën e mbëlsirave janë njështë këtu edhe që ka të dërë mujna me shku të ta më morë edhe bënd shumë të mira. Hoqë, falemderit shumë për këtë lidhje të shkurë sigurisht, por të rëndësishme për shikuesit tanë për të kuptu paka shumë se si është atmosfera e Bajramit në Hanover të Gjermanisë. Zotë ju shkurbleft juve edhe gjithë stafin e programit juve për haju koftë Kurban Bajrami e në qallat dhe në allahë dhe shkurët mirë e ma mirë. Faleminderit shumë, ju përshëndesim edhe njëherë, nërka që shikuesit ndëruar pra ishte në lidhje direkte e ju Pantina, imam e xhamisë Hanoverit pra në Gjermani, e cile në pika shkurta në tregoj paka shumë për atmosferën dhe disponimin e hoxhës, njëkohësisht edhe xhamatit për sot në këtë fest të madhe për të gjithë muslimanët. Është koha për një blok marketingu dhe pastaj rikthehemi në studio. Ah
Dhe shikues të nderuar, pas këtij bloku të marketingut, ne vazhdojmë tutje me emisionin ton special dhe koha që të dëgjojmë sërish së bashku një lahin nga musafiri jo në studio, pra, si që thamë, është edhe me tutje Mendu Allah Beg. Kam ardhë mysafir, zoti jem i mirë, kam qasi famiti kur më këthirë, në borë të qabes, kur këm bashkeli, lotët për ftyres, mujta me i nalë, lutje të bana me dunga qeli, aman gjunaet, zot me mi falë. Oj kibla jem, oj kibla jem, oj shpije zotit, ma i bukriven, kur t'pash me sy, zemra mungri, nga dashuria që kam për ty. Oj kibla jem, oj kibla jem, oj shpije zotit, ma i bukriven, kur t'pash me sy, zemra mungri, nga dashuria që kam për ty. Pran te je erda, ja Rasulallah, selam kur të dash, oh sa shumë kam qa, vajin e trungut, tash e kuptova, ndarjen me ty, kur përjetoj, e salavatet, zemra si ndau, gjennet polutem, ty të takoj. Oj kibla jem, oj kibla jem, oj shpije zotit, ma i bukriven, kur t'pash me sy, zemra mungri, nga dashuria që kam për ty. Oj kibla jem, oj kibla jem, oj shpije zotit, ma i bukriven, qysh me u këthy, qysh me u këthy, me u fal drejteje, mos me t'pa ty. Shikos të ndëruar të RTI-së dhe me tutje po shoqëroheni me programin festiv, këtu para dite në RTI. Shkojmë në Voshtri, konkretisht tek Emona Center, të shohim sepse edhe atje kemi përgatitur një historie dhe shikojmë së bashku. Më shumë se një dekadë në tregun vendor, njëra prej rrjeteve të marketeve më të mëdha në vend. Shërbimet të së cilës janë të dalluara tashë sa vite në tregun kosovar. Puna dhe përkushtimi ka bërë që Emona Center të ketë edhe shumë pika të tjera në tërë Kosovën. Përveç çmimeve dhe ofertave që bën të veçantë Emona Center, është edhe mosmbajtja apo shitja e pijeve alkoolike. Bashkëbiseduam me menaxherin e pikës, i cili na tregoi për Emona Center dhe pikat e saj në Kosovë.
E mund atë center për herë të por, ka fillu ofër 16 vite më por, ka fillu dhe më thonë operime në sëporin në vushtre, pas ta e zgjeruar në pikat e tjera. Pra në vushtri ka fillu punën, pas ta e zgjeruar në Tërkosovë, po thuesë? Po, sëpori ka startuar në vushtre, pas ta e ka filluar të zgjeruat dhe më thonë në gjithë Kosovën. Sa pika e keni në Tërkosovën? Momentalisht kemi 16 pika në gjithë Kosovën, Vushtre, Mitrovic, Obileq, Prishtin, Ferizaj, Lipjan, që pritën të zgjeruan edhe më shumë. Munat Center, ju më këtë kemi në uvë, kënë ne dalojmë nga të tjerët, dalën më shumë gjera, dalën trajtimin e punëtorve, produktet më të lira, më cilësore. Po ashtu edhe për lojnë shpërblyse të cilën e kanë për konsumatorët e tyre. E vlen të ceket se nga data 8 qershor ka filluar edhe loja shpërblyse, ku në loj shpërblyse janë edhe 3 vetura luksoze, Kia, dhe më thonë që janë për të fituar. Mënyra lojës? Mënyra lojës është që çdo klient, ftoj të gjithë klientët që të bëhen pjesë e lojës, të çdo kupon që është për mbi 10 euro, mund të bëjmë pjesë e lojës shpërblyse. Dhe shfrytëzoj rastin që në emër të gjithë stafit e Munat Center, t'ja urojmë festën gjithë besimtarëve musliman, Kurban Bajramin. Atmosfera e Kurban Bajramit në shtëpi në Hoxhë Shevçet Krasniqit është storja në vazhdim që do e ndjekim së bashku shikues të nderuar dhe mësojmë se si është atmosfera në këtë shtëpi dhe çfarë kujtime ka Hoxhë Shevçeti. Ndjekim së bashku. Ekipi i RTI-s në vazhdim në vizitave të shumta ka qëndruar edhe në shtëpinë e Hoxhë Doktor Shevçet Krasniqit. Si zakonisht, disponimi dhe atmosfera tek Hoxha nuk mungoi as në këtë ditë feste. Shikues të nderuar të RTI-s, jemi në shtëpinë e Hoxhë Doktor Shevçet Krasniqit për të parë atmosferën e festës së Kurban Bajramit, për sot dhe sigurisht do kthehemi pak edhe në kohë, të shohim se si Hoxhë Shevçeti e kujton rinin dhe sigurisht edhe fëmijërin në bajramat e dikurshëm. Hoxhë, selam aleikum, mirë se erdhëm. Aleikum selam, rahmetullahi wa barakatuhu, mirë se na gjetë. Dhe urime e përhajrë kjo fest e madhe, ti bajrami, Kurban Bajramit juve dhe që gjithë muslimanëve branda vendit dhe jashtë vendit deri në Australi, në Zeland, në Fiji dhe deri në Alaska dhe në Kile atje në fund të Amerikës Jugore. Gjithandaj ku gjinden muslimant u qoftë për hajër kjo fest e madhe me të cilën Allah i madhruar në kanë ndëruar neve besimtarve. Hoxha ndëruar, në tregoj për kohën e mëhershme, se si është festuar Bajrami në shtëpin e ti. Bajrami si Bajram, e ka hjeshine vetë zotë, e ka bërë të atil, se zakonisht, ne si familje e falim Bajrami në fshat, e pas taj shifë me zveti, bojmë Bajram, me pas kthehemi në për shtëpitë tona se cili për të ngrënë silën e bajramit dhe për të vazhduar pastaj me vizita, me pritjet me safirëve dhe kështu me radhë. Për fëmijërin, rinin, jetën studentore dhe kohën e komunizmit, kur festa bajramit ka qenë ndaluar të festohet. Nëse veç kthehemi në kohërat e vjetra, kemë parasisht vjetra kur ishëm një fëmi, e që nën kuptan kohën komuniste. Janë vitet e fundit viteve 70-ta dhe fillimi viteve të 80-ta. Atër kohër, unë si fëmi vogël, vija me vlaun, me baben, edhe me dy vlazën e me baben, nga fshatë ju në si bëvcë, zakonisht vishëm këtë në Prishtinë për Bajram.
Her herën e për fshatra për rreth, sepse fshatin tonë nuk ishëm gjami, por zakonisht dëshëm Prishtinë. Ishte një ndjenjë shumë interesante, sepse koha komuniste, një atmosferë ateiste e përhapur, por me gjithë atë frymë ateiste që e përhapte sistemi komunist, prapë se prapë atmosfera e muajit Ramazan, festa Bajramit, atje Bajramit të Ramazan, fetër Bajramit, ose kurban Bajramit më pas, i amunte ati ndikime dhe asaj fryme komuniste, dhe se kurse gjithë sand mërte pet këtë tjetër. Kështu që e kujtoj fort mirë, ko nana tona bënë gjithë gjë për të pregaditur, dhe këtë familja për të pregaditur, sa më mirë, mi prit dy festat e Bajramit. Po, nuk ishte pëshim shtetëror, në përshkolla nuk ishte pëshim që shka tani, nuk në oranën Bajramin në përshkolla arsimtar, sepse ishin komunista, por me zvete fare fi si vërtet e shienim një atmosferë shumë të veçantë. Ma dhështini këti e kësaj feste atëherë, pa flasë gjithmonë fëmiri, kohën para komuniste, në komuniste, para demokracisë, para të nëdhetave, që shtashtë të dhetat, e ashtën të atmosferën edhe më shumë fakti që ndoshta, fakti që njerëzit rralë shkonin në gjami, edhe ashtu kështë gjamia pak. Dhe që shedimi ne shumica e popullit tonë shqiptarë, në gjami kanë shku Bajram e Bajram, dy herën vetë. Ma djela ta që ishin komunista, ma djetë shumë të shenë ata që nuk kanë gjiranin, shkane për Bajram. Dhe vërtet për Bajram, o më boshëshin gjamiat. Dhe kjo japë të një atmosferë të veçantë, sepse njëri ju një vetën ka kanë në gjami. Tash për malë, me qeftë malë, me malën gjemë, shkanë në gjami, ka qenë një atmosferë veçantë. Përgatitja e mbëlsirave ka qenë pjesë e sofrave që e kam përgatit në natona. Në atë ko, vetëm në Bajram kemi ngrënë mbëlsira, jo pse nuk kanë qenë mundësit ekonomike, por kështu ka qenë, vetëm në Bajram kemi ngrënë mbëlsira. Është e vërtet, ajo pjesër është jo krejsisht, sepse nuk ka pasë vërferi të madhe vitet e 80-ta, këtë kokër për flasën. Vërferia ka qenë vitet e 50-ta, dhe i dikën 60-tat, por jo të 70-tat e 80-tat. Në këtë kokër për flasë, onë se femiri vogël nuk ka qenë vërferi, por me gjithate, Bajrami ka pas specifikat e veta. Dhe për shambull, baklav kemi honrës për Bajram. Sigur se halë këna honrës për netë më dha. Ashtu se letra dite ka qenë. Andaj, veçanti si fëmi, jemi gëzuar shumë që përjën Bajrami, për pas atmosferës, gjamisë, Bajramit e tjirë, duke ashtu edhe këte, se nërën Bajram këna me honrë me lëcinat të lejshme. Dhe jo të më kaqë, në shpe, por atë këshi të farefi si mëndës përshme në e qita milcina. Ma dje, edhe me blejë bëmbona, mjë dhonë fëmive, si dve gjelë. Ma dje dhe pare ka pak diko, i dinar të asaj kohë. Kje për fëmi të bënd të mama dhështorë. Mama dhështorë këtë fest. E që unë kujtaj, me ndaj se kje dhe se duhet jetë e tilë. Kam për qëllim, duhet të për cilë këtë tradit. Ata që jenë matë vjetër, se ta është koha jonë, gjenërata jonë. Kur qëkojmë, me vizitu në gjami, për me vizitu të afrëm, të me falë Bajramin, të të mush gjepat bëmbana, me mush para, qo para të hekrit, me dhonë ka pak fëmive, mjau shtu harmonin, mjau rrit harmonin, gëzimin, fëmive, sepse fëmite tani kanë arsye shtesë me prit Bajramin, më gëzu për Bajram, edhe inqizojnë të sene, këtë gjëra, dhvogla duken, por kanë efekt shumë pozitiv të këfimia në të ardhme në korritë të taj.
Vizita tek të afrimit, bërja bajram me prindrit dhe familjen e ngushtë janë obligim, tha Hoxh Shefqet Krasniqi. Argumentet e përgjithshme, kjo është argument, janë argumentet e përgjithshme që më së shumti hak ndaj kujt kem, ndaj babës së nënës. Më së shumti hak kem ndaj babës së nënës. Andaj duhet mi dhan hakën atyne që ndaj tyne kem, më së shumti hak e pastaj më shkot ata që më pak e hak, sikurse më gjallart, dallart, tani të rreth 3-4, do kështu më do rall, më donë për këshillën e përmirësisë shokët e tjerë. Sepse jo vetëm të bajrami, po edhe çështje të tjera si tazo me sadakaja ose vizita ose shumë gjëra të tjera, të shkoni jap sadaka, interesosh që kanë as kanë fukarat, atë shtëpia jote njerëzit hiqin. Ose shkoni viziton te shokë me çe kosharë ku ta diun ndërsa babën e vllahën tan, nuk e viziton me muje me javë. Kjo është nga e aspekto mirë, po këtë e lekeqë, ndaj fillove gjonat nga prapë. Nga marë, fillon nga ta që ma shumë ndaj tyne, ke hak. E që nën kuptan, pej bajramet, vjen të shpia, bën bajrame prindë nëse ke gjallë, kush i ka, kush se ka gjallë, bën bajrame ata që ka, fmite vetë, grune vetë, se ka hak ndaj grusë, burë ka hak ndaj grusë, gruja shpe, e përët bajramin, një pru burë, ndaj do të marë të grune, bo bajram, e vlad, me fimi, e pastaj të rrethi 2-3 kështu me ra. Sofra dykur kanë qenë me pak të mbushra, por knasia ka qenë më madhe. Nuk është krejt ashtu, nuk është krejt ashtu, është pjesërisht. Po nuk e ndjejmë knasin për shumë arsye, nuk e ndjejmë. Ndër to kjo që cek pak ma herët, ndryshë kur njeriu për çdo ditë ka sofra plotë melcina, çdo javë han kanë tortë, kanë melcinë të shtëpia, han pemë për ditë, lëngje për ditë, tanë të mira të Zotit, ndërsa ne atko nuk e kemi pas. Për përsëris, nuk ka qenë fukarallak, por nuk ka qenë traditë jonia, nuk e di pse. Nuk e kemi lanë që s'kem pas, po që shtu ka qenë tradit, bakhla, bajram, më bajram, me hangër. Andaj, njërë për jadin ma pak një metin kër i ka në nëstëp gjërat. Ndërsa, kër i pëzëllohen për një kohë, e pastaj e ka që atë një metë prapë ndorë, i adik i metin në shumë, si puna e shëndetë edhe shdo sen tjetër. Edhe shëndetin, kër i në nëstëp i shëndosh, nuk i adi vlerën. Po të smuj të zotin një kohë, ta që një smuj. Pastaj kur të kurshërosh, o, Zot sa falendron Allahun, ose nuk ja din dhunti, nuk ja din mirësinë, vlerën pasurisë, po të sprovoj Zotin një kohë, ta mur pasurinë, atërja din një mjetin pasurisë, e lirisë dhe kështu më radhë. Të gjitha ta që kanë mundësi dhe i kanë afrë të afrëmet e tyre, pa tjetër duhet me vizitu për urimin e bajramit. Nuk ka kuptim me qenë afër me shtëpia e me jauru fesën e bajramit për mes rjetëve sociale. Por më rëndësi fundja është që mësë me shpot lidhjet me familjar, me akraba, me shok, me miq. Në qëfar dë formë qoftë, kujtoj edhe konsideraj se është këpraci, është dembeli e papranungshme, që ketë dënjas me avruhe fesën e për mjetë rjetëve sociale për telefonit. Vlat, nëse ke vlan fshatan, qytetan, këjshi, agjen, dajen, këjshin nga që ki që aty, dhe pjavra me telefon, po përëtan me shku dhe të pasmë të meta për hatër të zotit, për lidhë, për meru lidhën për efesnore, nuk kanë regull. Por, dërsa të tjerë që janë ma largë, sëpse është e pa mundur sa të me vizetu të tanë, të tjerë që e ki ma largë, nuk prishpun, edhe në përmjet rejtëve sociale, nga se, e qënë mesajin, e përqënë mesajin, që ti po e dënë, po e respektan, po e vlerësan, po mërë pjesë bashkëme të në gëzim, këtë rast gëzim është të gjithëve, pasë e nuk e ke harru, po e kujtonë, edhe kësë e një mirë, e banat e mundje mirë, dhe kondër të nëse të thirë ty aje, edhe ty të banë mundje mirë. Dhe qëllimi këto është, që muslimant, fundja, kështë kërësoria, muslimant, mësë mi shkëput lidhet me zveti, me pas parasysh se cilë për njështë se unë nuk të harroj ty, të se më harron mu, unë të dua ty, të më donë mu, unë kom konsiderat dajteje, të ndajmeje, ani pse trupat e tonë mund t'jen largë dhe jeta është dinamike, kemi telashe, kemi ngarkesat shumë tasat, punët janë shtu, jo që për tjesë më dritë diqka, për janë shtu obligimet ngarkesat, po në gjithate, shpirt nishtë, jena shumë afer me zveti, zemrat e kjena afer me zveti, nuk e harim një një tjetërin. Dhe kjo është aje zemra sajna, që ka ajka saj që ka sëna në islami. Të
Thashë se sa kohë ke bën traditë atë në shtëpinë tënde pret njerëz për Bajram. Ditën e dytë nëse nuk ka bën apo tretë. Ditën e dytë po është e vërtet prej që kam ardhur, kam harruar saktësisht cili vit ka qenë. Doshta vit 2003-2004 parafërsisht dikon kam filluar të pres mysafir në për çdo Bajram ditën e dytë. Sepse ditën e parë ja la familjes tëm në gushtë se ka pak më herët, kam hakën e tyne. Atë më herët e kam pas dy prindrit, tash kam vëllezërit e motrat, kam hakën dhe i tyre, kam disa fare festimin atje në fshat, duhet që të mirën pak me ta, ditën e parë, e pasaj ditën e dytë, ta në ditën, pres më safir dhejre në kohën akshamit. Gjithë dhejra është qelë, kush dënë më ardhë, me na vizitu, me bu Bajram, Allah është përbleft. Hoqë, faleminderit për pritje dhe për këto rëfime të shkurt asigurisht për këtë story, faleminderit. Më ndërë që ofshë edhe ju faleminderit edhe një herorime kje feste madhe, ju stafit ju dhe të gjithë muslimanëve dhe muslimaneve ku do që gjinden, lusëm Allahën e madhërur që ta ketë pranu të gjithve dhe pra të mira që kemi bërgja atyre dhe ditve, lusëm Allahën që të kalujnë mirë për këtë fest muslimant e që festet e tjera të presim edhe më mirë insha Allah. Faleminderit. Ndoqëm së bashku storjen nga shtëpia Hoxhë Shevçet Krasniqit, në radhë është një lehi tjetër nga Mendua Lajbek, e dëgjojmë së bashku. Në këto qaste të bajramit, buqesh ftyra e muslimanit. Sot ka gzim bota islame, knon Kur'an e thret e zane. Gzohu, gzohu, muslimane, sot festojm dbukrin bajrame. Gzohu, gzohu, muslimane, sot festojm dbukrin bajrame. Gjithë natyran form të vete, madron Zotin e vërtete. Driqon hëna shkëlqen djeli, feston toka e feston qeli. Gzohu, gzohu, muslimane, sot festojm dbukrin bajrame. Gzohu, gzohu, muslimane, sot festojm dbukrin bajrame. Çdo shtëpi të muslimanit shtrohet sofra e bajramit. Përshëndet vëllau vëllanevet, uron bajramin për shumë vjetë. Gzohu, gzohu, muslimane, sot festojn bukrin bajrame. Gzohu, gzohu, muslimane, sot festojn bukrin bajrame. Dhe shikues të nderuar, me lehinë e menduhit po përfundojmë edhe këtë program special për ndër të festës Kurban Bajramit. Mendo Allah shpobleft, faleminderit shumë.
Allah ju shërbleft edhe juve, që ma keni bo ftesën, Zotë ju ndëroft, ju falinderit shumë. Takumi në bajamin tjetër kështet. Inshallah, Zotë ju rëgjët në të gjithë. Pra me neve në studio shukusë ndëruar për posë mësafreve të tjerë, ishte edhe ilahistin nga Prizreni Mendu Alajbek. Duke shpresu që keni kaluar mirë me këtë program special, dhe takimet tona të radhës, më mbet që e vazhdoni edhe me tutje të shoqërohoni me rëtejnë.